Mirëmëngjes të dashur miq, mirë se erdhët në natën vonë e hënë 15 korik dhe ne kemi filluar megjithëse një pjesë prej jush janë duke menduar apo edhe i kanë filluar pushimet. Ne jemi duke filluar këtë javë për të folur për aktualitetin, sepse duam apo s'duam, kjo verë është një verë intensive sa i përket politikës. Duke marrë parasysh që në shtator gjithçka do të ndryshojë, do të kemi një qeveri të re, ndoshta një administratë të re. Detyrime të reja për ata që do të menaxhojnë qeverisjen e vendit këto 4 vitet e ardhshme, do të flasim pikërisht për këtë. Është folur shumë në fakt gjatë kësaj periudhe, por ne do të mundohemi të analizojmë me një njerëz që është brenda strukturave televizie socialiste për integrim, është sekretari ndërkombëtar i LSI-s, Ralph Gjoni, i cili vjen në natën vonë i parë në mbrëmjen e sotme në këtë ditë të parë të javës. Mirëmbrëma Ralph, mirë se erdhe. Mirëmbrëma. Morëm shkas, në fakt ne edhe nga ato çka njerëzit diskutojnë në përditshmërinë e tyre, kemi kuptuar që pikpyetja më e madhe sot është kush do të qëndrojë në parlament, kush do të qëndrojë në qeveri, si do të ndahet posti i mandatit nga ata që do të qeverisin vendit. Është një pikpyetje e madhe që akoma njerëzit nuk e dinë se si politika që ka marrë përsipër ta qeverisë vendin do ta zgjidhë, por gjithsesi duke marrë shkas edhe nga një shkrim i yti në të përditshmen MAPO, besoj që vlen të flasim edhe për administratën, për ata që do të marrin përsipër detyrën e vështirë të qeverisin këtë vend, ndryshe ashtu siç kanë premtuar. Do të jetë vështirë? Patjetër, s'do të jetë lehtë. Nuk ka qeverisje të asnjë lloj vendi që të jetë lehtë dhe duke pat parasysh se në çfarë pozite ndodhet Shqipëria sot, nga ana financiare, nga ana ekonomike, në drejtim të sfidave shumë të mëdha për sa i përket menaxhimit makroekonomik të vendit, por edhe punësimit dhe halleve që prekin qytetarët, problemet janë të shumta. Atëherë kjo tregon që duhet një ekip shumë i aftë dhe do ketë vështirësi shumë të mëdha. A është e pamundur? Absolutisht që jo. Unë mendoj që koalicioni i ri sjell një shpresë të re dhe shumë reale për sa i përket pritshmërive dhe për sa i përket atyre pritshmërive që mund të realizohen nga kjo qeveri. Kështu që mendoj që nuk do të jetë lehtë, por jo e pamundur. Nuk do të jetë pamundur, por gjithsesi aq shumë premtime në fushatë elektorale, në një situatë ekonomike të vështirë me cilën do të përballet qeveria që do të marrë detyrën në shtator, burimet njerëzore, burimet e financimit. Ka metodologji për të siguruar burimet e financimit. Patjetër që taksimi është një nga burimet e financimit, investimet e huaja. Unë besoj që edhe ekipi ose ekipet e të dy partive, po para pëlqej që ta quaj ekipi, se është një ekipi për bashkët, që po punon tashmë për programin e 300 ditëve të para, por që në opinionin tim përbën gjithashtu edhe bërthamën e qeverisjes, se programit të madh të 4 viteve, të 8 viteve, të aq mandateve sa do i akordohet nga populli kësaj aleance. Unë mendoj që bazat janë atje për ta prekur pra këtë lloj, për ta adresuar këtë lloj sfide siç duhet. Tani nga ana e programit, nga ana e programit unë do thoja që nëse përqëndrohemi një në thithjen e investimeve, nëse përqëndrohemi në situatën ekonomike, sepse ekonomia është, siç thoshte Bill Clinton, jo budalla është ekonomia, ajo që ka më shumë rëndësi. Atëherë unë mendoj që një për sa i përket taksave, dy për sa i përket thithjes së investimeve, sepse Shqipëria nuk ka mundur të thithë investime saç duhet ose siç duhet, ose investime cilësore për të rritur edhe atë income, atë rrjedhjen e likuiditetit, dhe futjen e likuiditetit në Shqipëri, por gjithashtu duan parë dhe burime tjera. Unë mendoj që duan parë edhe mundësitë me organizatat ndërkombëtare. Duhet besoj që ekipi i ri qeverisës do të flasë më njëherë me strukturat e Bashkimit Evropian, jo vetëm për sa i përket statusit të vendit kandidat, por gjithashtu edhe për sa i përket menaxhimit ekonomik dhe mbështetjes financiare të ekipit qeverisës për të adresuar sfidat e mëdha. Kështu që mendoj që nuk është e pamundur, por do ketë sfida dhe do ketë shumë punë. Pra, dhe për këtë arsye duhet një ekip sa më i fortë, sa më profesionist, që do ditë komunikojë edhe me partnerët tanë për të arritur që të menaxhoj siç duhet situatën ekonomike të Shqipërisë. Sepse menaxhimi ekonomik i një vendi është një sfidë shumë e madhe dhe siç e keni parë edhe nga vende anëtare të Bashkimit Evropian. Ashtu te menaxhimi ekonomik i Shqipërisë në këtë situatë në të cilën ndodhemi. Flasim për ekipin. Kur themi ekipi që do të menaxhoj situatën, e kemi fjalën për ekipin që do të qeverisë, sepse atë e kemi pak a shumë të qartë, do të jetë Partia Socialiste, Lëvizja Socialiste për Integrim, nuk e dim
kush do të jetë në qeveri, kush do të jetë në parlament me idenë që është hedhur për ndarjen e mandatit të deputetit nga ata që do të qeverisin, si do të jetë ky ekip, nga do të vinë këta njerëz? Ju e keni, besoj, keni ndjekur edhe në media, e keni të qartë që emrat përsa i përket posteve ministrore apo posteve kyçe në administratë nuk janë diskutuar dhe nuk ka asnjë lloj diskutimi për momentin apo dakordësie përsa i përket emrave, sepse puna e të dy partive është përqendruar në hartimin e programit. Pikat kryesore të programit. I cili unë shpresoj që në ditët në vazhdim do të kemi draftin e parë të këtij programi për të parë se ku do të fokusohet puna e qeverisë në 300 ditë e para dhe se si prej kësaj bërthame do të vazhdojmë më tej për të ndërtuar të gjithë strukturën e menaxhimit të gjithë vendit. Tani kur flasim për ekip, në opinionin tim nuk bëhet fjalë vetëm për ekipin qeverisës, pra për ministrat apo thjesht për zëvendës ministrat. Unë mendoj që një vend, sidomos një vend i vogël si Shqipëria, duhet parë si një si menaxhimi një kompanie të madhe multinacionale, do thoja, ku një ekip menaxhon asetet që ka ky vend. Ne si vend kemi potenciale të prodhojmë produkte, të cilat deri tani nuk janë shitur siç duhet. Për shembull, po ta marrim pra nga ana ekonomike. Për shembull, burimet natyrore, turizmi është jashtëzakonisht i keq menaxhuar. Le të krahasojmë Shqipërinë. Në 8 vjet Shqipëria nuk ka mundur të ndërtojë një resort me 5 yje turistik të madh, siç për shembull është Hotel Splendid në Budva. Malizi, një vend më i vogël se ne, e ka. Ne nuk kemi qenë gjendje në 8 vjet të ndërtojmë një resort turistik. Për mua ky është një dështim i turizmit që është një nga sektorët më strategjik dhe më të rëndësishëm që mund të sjellë likuiditet dhe fitim për Shqipërinë. Kështu që ekipi që do të menaxhojë asetet strategjike dhe zhvillimin dhe ndërthurjen institucionale dhe të këtyre aseteve dhe të njerëzve në teren, pra njerëzve lokal, është ekipi jo vetëm qeverisës, por ekipi që menaxhon. Ndoshta duhet mendojmë për një strukturë ose për një filozofi të re të menaxhimit të vendit. Nuk duhet flasim vetëm për qeverisje, po duhet flasim për mirë menaxhim. Na duhen menaxher të zot, sepse në Shqipëri difekti më i madh mendoj unë si në sektorin shtetëror, por edhe në sektorin privat, dhe këtë e hasim shpesh edhe në biseda me përfaqësues të biznesit, të huaj apo vendas, është mungesa e shkollës menaxhimit apo edhe kulturës së menaxhimit. Nuk kemi menaxher. Po mirë, diçka tjetër. Këta që kanë qeverisur deri tani, apo këta që kanë menaxhuar apo keq menaxhuar deri tani, nuk kanë ditur apo nuk kanë dashur të menaxhojnë mirë. Nuk besoj që dikush që ka një detyrë për sipër nuk do ta bëj atë në më të mirën e mundshme. Çfarë ka ndodhur që ta dim që nuk do të ndodhi me ekipin që do të vi? Kjo është si do t'i kemi më të shkolluar këta të ekipit që do të vinë apo do t'i kemi më të përgjeshëm? Nuk është thjesht problemi i kapaciteteve të një partie apo të një partie tjetër, por është më tepër sfida e përqasjes së menaxhimit të vendit. Nëse delegohet detyra siç duhet, ju e dini shumë mirë këtë, sidomos në një kompani private, nëse delegohet detyra, nëse funksionojnë të gjitha hallkat e zinxhirit, atëre i gjithë zinxhiri funksionon, pra zinxhiri i bërjes së punës. Dhe unë mendoj që nuk është se nuk ka pasur njerëz të zot, ka pasur tek tuk njerëz të zot në administratë, në shtet, por këta janë sfumuar nga i gjithë sistemi, i cili është i mbushur në mendimin tim me njerëz të aftë, por edhe me shumë njerëz të paaftë, ose me njerëz që janë vendosur në pozicione të gabuara, që nuk i kanë aftësitë për të vendosur ato në ato pozicione, apo që janë vendosur në ato pozicione për shkak të lidhjeve familjare, partiake etj. Etj. Kështu që unë mendoj që puna e administratës shqiptare, jo vetëm për këtë koalicion, por duhet krijuar tashmë një traditë, duhet përqendruar në marrjen dhe në thithjen e profesionistëve të vërtet, në ata profesionistë pra që dinë ta bëjnë punën siç duhet, të cilët duhen joshur për të ardhur në Shqipëri, pra duke parë edhe nga jashtë ose për të qëndruar në Shqipëri. Ka njerëz të aftë, ky vend ka njerëz të aftë. A do ta bëni këtë gjë megjithëse ata nuk mund të kenë qasje politike socialiste apo për lëvizjen socialiste për integrim? Atje unë mendoj që duhet bër. Unë mendoj që kjo do jetë përqasja e re dhe unë mendoj që të gjithë shqiptarët presin një filozofi të re qeverisës, sepse ne jemi konshient për përgjegjësinë e madhe që i është varur në qafë këtij koalicioni dhe veçanërisht ne si Lëvizje Socialiste për Integrim duke patur parasysh këtë rezultat të jashtëzakonshëm, këtë votbesim kaq të madh që na kanë dhënë votuesit. Kështu që përgjegjshmërinë të jeni të sigurt që ne e ndjejmë shumë fort, sepse njerëzit siç na kanë votuar mund të mos na votojnë në të ardhmen. Për këtë arsye ata kanë pritshmëri shumë të larta, si nga NSLSI, po patjetër edhe nga Partia Socialiste dhe nga ky koalicion, nga ky bashkim i këtyre dy partive,
për të arritur bashkëpunim, bashkim në sensin e koalicionit e aleancës, për të arritur që të japin rezultate konkrete. Unë mendoj që 23 qershori për mua është me të vërtet historike. Mbaj mend para 23 vjetësh kam qenë në qytet studenti, një çunak i vogël dhe mbaj mend doktor Berishën që doli për herë të parë me dy gishtat. Mendoj që në 23 qershor këtë vit është ndryuar, është kthyer një faqe e madhe historisë. Dhe mendoj që ajo që është më e rëndësishme se sa fitoria e koalicionit majt është fakti që shqiptari sot e ka të qartë se çfarë fuqi e ka vota e tij apo vota e saj. Dhe ai dita hedhi në mënyrë shumë inteligjente dhe shumë të mençur votën për dënë një sinjal shumë të qartë për sa i përket qeverisës që ai do. Sinqerisht, unë kam shkruajtur edhe në Facebook gjatë ditës pas zgjedhjeve, jam shumë krenar që jam shqiptar në këto momente, sepse ka ndodhur diçka që ne kemi vite që e presim. Madje deri diku e kishim gjykuar apo paragjykuar popullin shqiptar për mënyrën se si zgjidhet. Mbetemi tek ekipi Ralf. Më the ekip profesionistësh të cilët duhen marë aty ku janë, aty ku japin kontribute dhe tyre të shquara për të ardhur edhe për të punuar në Shqipëri dhe për të adhën këtë kontribute tyre në Shqipëri, duke parë sigurisht CV-në e tyre. Përse duhet vinë të punojnë në Shqipëri? Çfarë do t'u ofrojmë? Rrogat e shtetit, sa do të mëdha të jenë, nuk besoj që dikush do t'linte karrierën e tij të shkëlqyer diku tjetër, për menaxhim për të ardhur për të punuar për shtetin shqiptar, përveç ndonjëri që do ketë në një ndjesi shumë të madhe. Përgjegjësi për Radeun. Unë mendoj që ka shumë formula dhe mund të merren shembuj edhe jashtë Shqipërisë, nga vende të tjera, si vende anëtare të Bashkimit Evropian, siç është për shembull Hungaria, e cila në një moment caktuar ndryshoi komplet strukturën e pagave dhe i bëri të gjithë postet kyçe ose njerëzit kyç të administratës në statusin e drejtorit përgjithshëm, vetëm që të joshte ata që të qëndronin në administratë, ka dhënë rezultate, apo në vende si Gjeorgjia ku ka pasur punë shumë të madhe për sa i përket forcave të policisë, të policisë rrugore, ka lloj-lloj shembuj që ne mund të marrim dhe mund të mësojmë prej tyre për t'i aplikuar në Shqipëri. Mendoj që hapi parë do të ishte që njerëzit profesionistë duan joshur që të qëndrojnë ose që të hyjnë në administratë. Për te anës financiare të këtyre njerëzve profesionistë, unë mendoj që ka shumë gjëra pozitive në Shqipëri. E para punës është satisfaction, ajo dëshirë, kënaqësia e madhe që merë nga bërja e punës në Shqipëri, sepse kur punon në një vend në zhvillim si Shqipëria, rezultatet janë shumë konkrete, sidomos të punës në administratë, të punës në qeveri. Edhe ti ke mundësi ta shohësh kontributin tënd materializuar. Ke mundësi ta shohësh dhe ju siguroj, unë kam punuar vetë jashtë për disa vite, nuk është e njëjta kënaqësi pune. Paratë janë shumë të vogla në Shqipëri, për këtë ju siguroj me sinqeritetin më të madh, shumë të vogla se në Evropë apo në Amerikë, por ama kënaqësia është shumë herë më e madhe sepse punën tënde e shef që të përkthehet në rezultate konkrete në terren. Ka njerëz edhe jashtë shtetit që janë profesionistë, ndoshta nuk e gjejnë veten në pozicionin profesional ku janë. Këta njerëz unë besoj që duhet të kanalizohen përmes një database-i kombëtar dhe të joshen dhe të vinë në Shqipëri të kthehen për të parë për të lumtuar pozicionet e ndryshme që mund të ofrojë administrata, por edhe sektori privat, se nuk menaxhohet Shqipëria vetëm nga administrata, që të jemi të qartë. Ka të bëjë edhe sektori privat, shumë mënyra se si menaxhohen kompanitë e huaja apo edhe biznesi vetë shqiptar, i cili mund të jetë një kontribut i jashtëzakonshëm në rritjen ekonomike dhe edhe në impaktin social pozitiv që mund të ketë pra biznesi. Pra jo vetëm administrata, por edhe Shiko, nuk mendon që duke vendosur theksin tek ata që jetojnë jashtë, tek ata që punojnë jashtë, ne zhvlerësojmë profesionistët që ndodhen aktualisht edhe në detyrë, çfarë do të bëjmë? Jo, pyetja është, çfarë do të bëni ju me profesionistët që ndodhen në detyrë, që mund të jenë edhe Un prandaj thash të një krau tjetër politik. Un ndaj absolutisht, s'ka asnjë lloj problemi. Biles, kjo duhet jetë kultura evropiane që ne duhet të instalojmë dhe duhet të injektojmë në këtë vend. Unë besoj që po, dhe besoj që deri diku është bërë. Për shembull, mund t'ju kujtoj në Ministrinë e Jashtme që e ka drejtuar LSI-ja këto vite. Për shembull, emërimet për sa i përket LSI-s kanë qenë pothuajse inekzistente. Mund t'ja them me përgjegjësi plot, kam qenë punonjës i asaj ministrie për 2 vjet e gjys. LSI-ja ka punësuar njerëz për sa i përket kabinetit. Por ama struktura e ministrisë jashtme nuk ka ndryshuar për sa i përket diplomatëve. Dhe nuk ka të bëjë fare përkatësia partiake, sepse janë të mbrojtur nga statusi diplomatit, po ashtu edhe punonjësit e administratës nga ligji për nënpunësin civil. Ligji duhet të respektohet, pa asnjë lloj diskutimi. Prandaj thash edhe në fillim që në fillim duhen joshur që njerëzit të mbahen, pra ata që janë këtu
duhet jenë prioriteti, se janë këtu dhe kemi kapacitete të forta profesionale që nëse kanalizohen siç duhet, mund të prodhojnë rezultate shumë të mëdha se në të kaluarën. Mund të përmend punën që është bërë për liberalizimin e vizave. Ekipi ministrisë jashtme dhe ekipi ministrisë e integrimit, por edhe ekipet e ministrive të tjera që kanë bashkëpunuar fort për të arritur përmbushjen e standardeve për të marrë për të akorduar liberalizimin e vizave nga Bashkimi Evropian. Por kemi të bëjmë në këto momente me disa sfida kyçe për te sektorëve strategjik, kyçe dhe imediate. Kemi të bëjmë me së pari integrimin evropian të Shqipërisë, i cili është një proces shumë delikat. Kemi të bëjmë me statusin e vendit kandidat që ne do të donim shumë që të na akordohej brenda 10 orë. Ka një proces që është nisur në lidhje me këtë. Dhe ka disa procedura që duhen ndjekur dhe mos harrojmë që raporti i Komisionit Evropian fillon të shkruhet shumë shpejt në momentin që krijohet qeveria. Prandaj këta profesionistë duhen nxitur sa më shumë që të bëhet puna dhe të krijohet vazhdimësia. Të mos shkëputen nga procesi. Patjetër, për proceset. Ata që e kanë nisur, unë mendoj, të mos shkëputen nga procesi. Unë mendoj që për procesin e statusit vendit kandidat dhe pastaj duke shpresuar në të ardhmen për hapjen e negociatave, për sa i përket proceseve në kuadër të NATO-s, të sigurisë gjithashtu kombëtare dhe të bashkëpunimit ndërkombëtar, janë disa njerëz kyç, të cilët kanë bërë punën e tyre përmes disa qeverive që janë ndruar në Shqipëri. Kështu që unë mendoj që njerëzit profesionistë të mbrojtur nga ligji që janë në punën civil nuk duhet preken dhe absolutisht që kjo do të jetë edhe tendenca e Aleancës së Ri. Po unë mendoj që për te emrimeve apo mos emrimeve apo shkarkimeve e tjera tjera, pra debati që po ndodh aktualisht në Shqipëri, unë mendoj që në planin afatgjat ne duhet mendojmë me të vërtetë për një formulë për të krijuar një ekip administrativ të aftë, profesionist dhe me menaxher të zot që në momentin që ministri i jep një prioritet, ajo fjalë të bëhet realitet dhe të preki vendin më lokal në Shqipëri. Të marr një shembull. Ndotja e ujit në fshatin Linë në Pogradec, në momentin që një ministër i mjedisit ta ngrej si problem, duhet funksionojnë të gjitha halkat e ministrisë, komunikimi ndërinstitucional ministror dhe komunikimi me pushtetin vendor në mënyrë që menjëherë të merren masa për të gjetur ata persona që ndosin ujin. Shiko, teorikisht jemi të gjithë dakord me një platformë të tillë. Problemi është që ne jetojmë në Shqipëri dhe të gjithë dimë që ka njerëz që 8 vjet nuk kanë qenë në punë gjatë këtyre viteve të opozitës. Edhe që me zor presin, që kanë qenë militant të Parti Socialiste, apo të Lëvizje Socialiste për Integrim, sigurisht mund ta kenë përfituar në një lloj vendi pune, edhe përsa ko Lëvizje Socialiste për Integrim ka pasur një pjesë të pushtetit, me zor presin shtatorin për të filluar punë. Si do t'ja bëjmë gjithë këtyre njerëzve që presin, e kanë rritur shumë pritshmërinë. Ku do të punojnë të gjithë këta? Nuk është e vërtetë që njerëzit e militantët e një partie apo një tjetër presin me padurim që të futen në punë administrative. Kjo nuk është e vërtetë, absolutisht. Njerëzit shqiptarët kanë shpresë që Alianca e Re krijoj sa më shumë punësim dhe të rris punësimin dhe mundësitë për punësim, sepse ka shumë njerëz që siguroj. Po, vetëm gjë që ju vjen në mendje njerëzve është të jenë drejtor këtu të punoj ditë një nën punës atje, këto janë vetëm vende pune që u vjen njerëzve në mendje. Tani njerëzit e dinë që administrata nuk është dhe për të pritur të krijohen vendet e reja të punës do të duhet të presim pak gjatë derisa struktura administrata nuk është i vetmi vend punësimi, ekziston edhe sektori privat. Unë jam i sigurt dhe kam shumë miq të mi që nuk punojnë në administratë, që do donin të kishin më shumë mundësi për të punësuar në sektorin privat, ku ndoshta fitimi financiar është edhe më i madh se sa të punësoheshin në administratë. Kjo nuk është aspak e vërtetë. Jo të gjithë duan të punojnë në administratë. Dhe ju siguroj që puna në administratë ka goxha sfida dhe jo shumë benefita. Jo shumë benefite krahasuar me sektorin privat. Unë shpresoj shumë që Alianca e Re, qeveria e re, të përqendrohet shumë në thithjen e investimeve dhe në rritjen ekonomike të Shqipërisë, sepse punësimi vjen përmes rritjes ekonomike, jo përmes shkarkimeve apo rritjes së vendeve të punës në administratë. Nuk është shpresa një vendi administrata. Ne kemi të qartë këtë tashmë, sidomos duke pat parasysh krizën e madhe financiare ekonomike që ka prekur vendet fqinje si Greqia, Italia, shohim reforma të mëdha që kanë ndërmarrë vende si Gjermania, Franca, Britania, Spanja, për mos përmendur Spanjën. Nuk ka shanse që shpresa e individit sot të jetë tek punësimi në administratë, por tek rritja ekonomike dhe tek sektori privat, sepse andej buron në investimet, mburon punësimi dhe buron edhe siguria financiare e një personi apo e një familje. Sektori privat, po do duhet ndoshta pako derisa sektori privat të rimarri veten. Patjetër, sepse të gjithë e dimë që sektori privat sidomos në këtë periudhën e tranzicionit të pushteteve dhe me këto probleme ekonomike
që neve kemi pasur edhe i kemi për hir të zbërtetës, është paksa në ditë vështira. Patjetër, thash edhe më parë që sfidat janë shumë të mëdha dhe nuk priten mrekulli me njëherë brenda 100 ditëve, 10 ditëve, 300 ditëve të para. Patjetër, kjo është një sfidë afatgjatë që ne duhet me cilën ne duhet përballemi të gjithë së bashku. Dhe prandaj duhet sa më shumë profesionist në ekipin administrativ në mënyrë që të menaxhohet vendi siç duhet dhe të nxjerrët sa më shpejt nga ky moment delikat i vështirë, krize do thoja ekonomike, për të filluar rritjen ekonomike në muajt në vazhdim, sepse është shumë e rëndësishme që të kuptojmë situatën ekonomike me cilën përballet ose do të përballet Shqipëria gjatë javëve ose muajve në vazhdim. Prandaj edhe vëmendja nga ana e koalicionit flas për lëvizjen socialiste për integrim, për sa i përket programit, është shumë e madhe, është maksimale do toja, për të rënd akord edhe me ekipin e Partisë Socialiste për ato prioritete programative të cilat... Pa tjetër, sepse programi është shumë i rëndësishëm. Programi me cilin ne kemi dalë para votuesve, është jashtëzakonisht i rëndësishëm, sepse janë premtimet dhe sugjerimet tona për sa i përket mënyrës se si duhet qeveriset Shqipëria. Dhe në bazë të ndërthurje së këtyre ideve programative dhe artimit të një programit përbashkët, do të aplikohet qeverisja dhe do të zbatohet qeverisja në muajt në vazhdim. Prandaj, shumë e rëndësishme që të kuptojmë që nga suksesi i qeverisjes, i ekipit që do të emërohet, patjetër duke u bazuar në programin që do të hartohet dhe që do të dalë në ditët vazhdim, varet edhe përballja ose suksesi i përballjes me sfidat e mëdha që e presin Shqipërinë, siç janë ekonomia, ana financiare, integrimi dhe gjitha sfidat e tjera, sidomos fuqizimi i sektorëve strategjik, siç janë turizmi, bujqësia e tjera që janë lënë bazdore. Sinqerisht janë lënë bazdore. Më that pak më parë që nuk ka filluar akoma të ndahen detyrat e njërit apo të tjetrit. Pavarësisht se vëmendja shumë e madhe dhe kureshtja është shumë e madhe, nuk është vonë që akoma nuk ka filluar të hidhet një ide për ekipin i cili do të marrë detyrën në shtator. Për një muaj, ku do t'i gjejmë këta ekspertët e kualifikuar që do t'a çojnë Shqipërinë përpara, që t'jenë më të mirët? Jonida, nuk do të thotë që nuk janë caktuar emrat, që nuk ka njerëz të aftë, apo që partitë nuk janë duke menduar për emrat të caktuar të cilët mund të pozicionohen në vende kyçe për menaxhimin e qeverisjes. Më duhet ta pranoj, mendimi im personal është që është një periudhë vakumi shumë e panevojshme kjo që po ndodh në Shqipëri, sepse në vendet tjera të zhvilluara, sidomos në vendet evropiane, bëhen zgjedhjet dhe shumë shpejt merr pozicionin qeveria e re, qeveria e zgjedhur. Është për mua është e panevojshme që të bëhen zgjedhjet në qershor dhe të pritet deri në shtator për të krijuar qeveria e re, sepse janë 3 muaj të humbur kot, do të thoja, sidomos për shumë vendime që merë qeveria e sa po votuar jashtë, që është qeveria e vjetër, janë vendime që nuk do të prekin ecurinë ekonomike dhe programin qeverisës të qeverisë re që po e harton atë program. E kuptoj, po gjithsesi kjo është një kohë e cila përveç disfavorit ka edhe favorin për të bërë gati ndërkohë për ata që do të marrin pushtetin. Ju po shfrytëzoni siç duhet këtë. Unë mendoj patjetër, as nuk ka. Nëse do të kishit marrë qeverinë të nesërmen, nuk do të ishit kaq gati sa do të jeni në shtator, o nuk do të ishit kaq të organizuar apo jo? Jo, unë mendoj që në të ardhmen ne duhet të rishikojmë mënyrën dhe procedurën e transferimit të pushtetit në Shqipëri, sepse mendoj që ekipet të cilat garojnë përmes platformave politike, siç janë partitë politike në zgjedhje, duhet të jenë gjatë gatshme. Në Britaninë e Madhe ti e ke ekipin në hije të gatshëm gjatë gjithë kohës dhe votuesi kur e hedh votën e di shumë mirë se kush do të jetë qeveria, kush do të jetë ministri i kësaj çështje apo i kësaj fushë. Kështu që nuk është ndonjë problem për të pasur ministrat ose emrat e sugjeruar të ekipit qeverisës para zgjedhjeve, por nuk parashikohet sepse kushtetuta kështu e parashikon, siç është e shkruar sot. Ndoshta duhet rishikuar në të ardhmen për të siguruar një transferim pushteti më të shpejtë, sidomos në një moment kyç që kalon një vend i caktuar siç është Shqipëria sot, sepse është e panevojshme, me fjalë, kryeministri në detyrë Berisha harxhon kohën duke u mburur, duke lexuar letra kompanisë falënderimi, duke marrë vendime për rritje pagash, për rritje pensionesh, ndërkohë që qeveria e re po bëhet gati për të menaxhuar një moment shumë delikat të shtetit, të anës financiare, të menaxhimit të këtij shteti,
i cili është shumë kritik, do thoja, në këto momente. Kështu që, prandaj, mendoj që është një vakum i panevojshëm transferimi pushteti që nuk duhet të ndodhë më në të ardhmen. Dhe shpresoj që në aleancën e re, ne do të kemi mundësinë që ta adresojmë këtë çështje dhe ta përmbyllim njëherë mirë, sepse ka shumë gjëra që duhen riparë për sa i përket funksionimit të pushtetit dhe transferimit të tij. E kuptoj. Partia Socialiste ka kohë që ka filluar ta diskutojë në radhët e saj, pavarësisht se nuk ka zëra që konfirmojnë qëndrimet pro apo kundër ides për ndarjen e mandatit deputetit nga ai që do të qeverisë. Ja ka filluar kjo gjë të diskutohet në Lëvizjen Socialiste për Integrim, duke qenë se edhe Meta e ka pranuar si ide atë që Rama artikuloi pak më parë. Unë mendoj që është rënë tashmë në parim dakord me iden që të ndahet mandati i deputetit nga mandati i ministrit për të lënë Në LSI asnjëherë nuk janë 100% të gjithë dakord me çdo gjë që ndodh për sa i përket vendimeve të LSI-s. Ndaj ne jemi një femi dhe mbahemi për një parti liberale në funksionimin ton. Jo gjithmonë jemi të gjithë dakord me gjërat që ndodhen apo me vendimet që merren. Prandaj dhe ne kemi një kryesi, i hedhim ato, kemi një KDK, pra Komitetin Drejtues Kombëtar, dhe i hedhim vendimet dhe propozimet në vot. Prandaj ka një votim dhe kështu funksionon demokracia. Nuk do të ishte e shëndetshme, do të thoja, nëse të gjithë ishin dakord me çdo gjë që sugjerohet brenda një partie politike. E kuptoj, pak më parë përmendëm rastet e tjera që kanë përdorur, po themi, vende të tjera në situata të ngjashme, si kjo e jona, duke ndërtuar ekipe e qeverisës që ta çojë vendin përpara. Situata të ngjashme për ndarjen e posteve apo të mandatit deputetit me qeverinë. Fakt nuk Franca me sa di e ka një sistem të tillë, po unë nuk mendoj që duhet shohim vetëm vendet e tjera. Unë mendoj që për Shqipërinë, mund të funksionojë në Shqipëri kjo gjë? Unë mendoj që për Shqipërinë në këtë moment nuk është ide e keqe që të ndahet mandati i deputetit dhe deputeti të përqendrohet në punën e ligjbërjes, parlamentit dhe përfaqësimit të votuesve të cilët e kanë votuar tjetë në parlament dhe nuk është ide as pak e keqe që ministri të jetë totalisht i zhveshur nga detyrat e parlamentarit dhe të përqendrohet në punën e tij. Pra, siç thash, filozofia e re qeverisës, menaxhimi, jo thjesht qenia deputet, bërja ministër, sepse nuk duhet ecur me idenë që e ka ky vend apo kshu është tradita në disa vende dhe për këtë arsye duhet ta kemi edhe ne. Absolutisht jo, nuk ka klishe për sa i përket funksionimit të qeverisë dhe mandatit të deputetit apo ndarjes mandatit nga mandati i ministrit. Ralf, ti vet ku do doje të kontribuoje? Po do që ta shoh të nevojshëm ekipi i qeverisës, nuk e kam fare problem. Unë jam kthyer në Shqipëri për të shërbyer vendit tim. E kuptoj, po me profilin që ke, ku do të ishte më i vlefshëm kontributit? Nuk mund ta diskutoj këtë në këtë moment. E kuptoj, por gjithsesi ne jemi në fund, unë të falenderoj për bisedën që zhvillove me ne edhe për idet, të cilat në fakt të gjithë do donin të ishin krejtësisht të zbatueshme sa i përket ngritjes së këtij ekipi qeverisës që do ta drejtojë Shqipërinë 4 vitet e ardhshme. Nëse nuk janë të zbatueshme dhe nuk zbatohen, atëre votuesi shqiptar duhet na ndëshkojë me votën e tyre mbas 4 viteve. E kuptoj. Faleminderit. Ishte Ralf Gjoni. Pak publicitet e më pas do të flasim për ekonominë, sepse mbi të gjitha, siç tha dhe Ralfi, e siç ka thënë Bill Clinton pak kohë më parë, është ekonomia ajo që i dikton të gjitha. Jemi rikthyer, do të flasim për ekonominë, sepse ajo është shumë e rëndësishme, duke marrë parasysh situatën në të cilën ndodhemi. Dhe prezantoj me njëherë të ftuarit me cilin ne do të diskutojmë në minutat në vijim, është Elton Metaj, drejtori informacioni në televizionin Skan, një televizion me vokacion ekonomik. Elton, mirë se erdhe për herë të parë në Natën Vonë. Dhe zoti Bardi Sejdara, si kreu i Business Albania, rikthehet në Natën Vonë. Për të tjera diskutime ekonomike. Ekonomia gjatë ndërimit të qeverive kemi vendosur titullin e gjithë diskutimit që do të bëjmë. Dhe në fakt jemi pikërisht në këtë situatë. Jemi në situatën kur diskutojmë ekonominë në prag të rotacionit politik. E kemi diskutuar edhe ditë të tjera, kur ka pasur edhe më shumë debate, të cilat janë ndarë edhe mes palëve që janë duke e administruar aktualisht qeverinë, atyre që presin ta marrin qeverinë, çfarë duhet bëjë njëri e çfarë duhet bëjë tjetri. Si është situata në këtë rotacion pushteti, situata ekonomike, në këndvështrimin tuaj si ekspert? E para do të thosha që duhet bërë një vlerësim për sa i përket klimës, sepse në ndryshim nga të gjitha fushatat e tjera elektorale të këtyre 20 vjetëve, klima në përgjithësi, klima politike ishte favorizuese dhe ishte e përshtatshme për klimën e biznesit. Pra, nuk pati dhe nuk u prit që të kishte ndonjë nga shfaqjet apo ngjarjet që kanë ndodhur her pas here mbas
fushatave të tjera zgjedhore. Kështu që në këtë kontekst, jo vetëm për biznesin vendas, por dhe për atë tuaj, në përgjithësi pati një vlerësim pozitiv për sa i përket mënyrës se si u zhvillua fushata elektorale. Paktën këto zgjedhje kishin një sinjal pozitiv për biznesin. Kishin sinjal pozitiv, nuk dhanë ndonjë ndikim negativ, nuk krijuan ndonjë premisë që të largoheshin të paktën idet ato imazhet që ishin krijuar për sa i përket nevojës për të investuar. Sigurisht që patë probleme të tjera që lidheshin pastaj me ekonominë, me curinë e saj, me investimet, me mënyrën se si ngërçi i kohës e kishte kapur ose kishte kapur çop biznesin vendas çofa të tuaj, por në përgjithësi klima ishte pozitive. Pra klima politike nuk e ndikoi atë klimë të investimeve që realisht duhet të realizoheshin dhe që cilat janë të pritshme, sepse ndryshimi siç e përmendët ju, kjo pjesë e tranzicionit, po them, e ndryshimit të qeverive, sigurisht që në fazën e parë të saj i le bizneset në përgjithësi në një pritje, që është e justifikueshme sepse çdo kush kur pretendon që do jetë parat për të investuar diçka, duhet ta di se cila është ardhmja e atij investimi, të jetë i qartë. Dhe pjesa tjetër ishte që veçanërisht huajt, ata ishin më të ndjeshëm ndaj këtij rotacioni ose jo rotacioni, sepse askush nuk e dinte si do dilin zgjedhjet, por që kishin pritshmëri më të larta dhe madje sinjalet e ditëve të fundit janë shumë pozitive për sa i përket kërkesës dhe nevojës për investime tuaja në Shqipëri, të cilat me siguri do të japin një impakt tjetër ekonomisë shqiptare. Elton, në të rëshqishe fushata e parë, ku kishim ekonominë, le temi bosh kryesor, pra pati debate ekonomike të forta, pati premtimi ekonomike të forta, dhe ishte rea parë që politika u morë shumë me ekonominë. Pra kjo ishte ana pozitive e saj. Dhe gjithë të kjo lloj përballje përse përket pjesë ekonomike, le temi i qojtë dy skajt politike dhe në premtime që ishin shumë të larta. Dhe kjo besoj që e bën vështirë për majorancën e re për të mbajtur këto lloj premtimesh, duke patur parasysh që situata ekonomike nuk është ndër më të mirat e mundshme. Pra kemi një situatë, le temi, të pjesë në buxhetit jo të mirë. Kemi pastaj disa probleme të tjera që lidhen me pjesën e menaxhimit në periudhën nga qershori deri në shtator. Kemi sërish pra premtimet që duhen mbajtur që do të krijojnë në një fazë të parë, në rast ato do të miratohen një grop tjetër në buxhet. Dhe kemi pastaj edhe kërkesa të tjera që mund vinë nga pjesa e biznesit, mund kemi kërkesa të tjera pastaj që vinë për rritje pagash të tjera, të cilat të gjitha bashkë në rast se do të duhet që të bëhen njësh, do të jetë shumë e vështirë për qeverinë e re për t'i bërë bashkë. Sidoqoftë, kuadri përgjithshëm politik nuk është negativ dhe krijon le të themi bazën e mirë që ekonomia të rritet. Por për të bërë gjithë këto pjesë bashkë, duhet një punë shumë e madhe, duhet një pjesë, të themi është pjesa më e vështirë për majorancën e re, që ajo të përpiqet për të nxitur ekonominë. Duhet të kemi parasysh që kemi një ekonomi që është në iklim të mirë, por që ka një rritje shumë minimale. Le të themi shifrat më të mira të mundshme janë tek 1-2%. Ka dhe shifra të tjera që e çojnë minus apo në zero. Kështu që le të themi sfida e parë për majorancën e re do të jetë ajo e nxitjes së ekonomisë dhe rruga që duhet ndjek majorancën e re mbetet për tu parë sa do të jetë aftë pra çuar ekonominë përpara. Çfarë do ndodh me biznesin? Shiko, në qarkullimin e përditshëm të gjithë njerëzve të cilët presin nga rotacioni, presin ndryshime edhe në jetën e tyre të përditshme, po duke marrë parasysh që shqiptarët diskutojnë edhe pak më larg se sa realisht ka të bëjë me jetën e tyre të përditshme, njerëzit mendojnë që tani do të ketë një rotacion biznesesh. Jo më bizneset që mbështesin qeverinë, ato do të falimentojnë. Tani do të jenë bizneset që mbështesin opozitën apo bizneset tjera, a pritet të ketë një ndryshim në terrenin e biznesit, kush do të jetë më i fuqishëm e kush do të shkojë drejt rënjes? Bizneset elitare, bizneset të cilat për partitë të tyre kanë partinë e biznesit, sigurisht nuk bëjnë këto sapo dhe në përgjithësi numri më i madh i supermarketeve, rreth 186 supermarketë regjistruara në Shqipëri, sigurisht që nuk e kanë këtë merakun e madh të ndryshimit të njëjtit apo të tjetrit. Sigurisht janë ato biznese klienteliste po e quaj, të cilat e kanë mbështetur zhvillimin e veprimtarisë së tyre të biznesit në pjesë të caktuara të politikës apo të individëve të caktuar që kanë qenë në qeveri, ata sigurisht që mund ta kenë këtë merak. Por unë po flas për bizneset elitar, bizneset të cilat veçanërisht po them për biznes albene që grupon numrin më të madh të bizneseve, 36.000 ndërmarrje, rreth 28 shoqata të mëdha të biznesit, sigurisht nuk e bëjnë këtë sapo dhe s'kan asnjë arsye ta bëjnë. Këto janë biznese të cilat paguajnë rregullisht sipas ligjit, detyrimet që përcakton ligji, janë biznese të cilat kanë një historik të lavdërueshëm sepse kanë nga viti 90-92 që vazhdojnë të financojnë në Shqipëri, janë biznese që tashmë kanë një maturi që duhet vlerësuar, punojnë me partnerë të fuqishëm ndërkombëtar, janë biznese certifikuar në treg. Realisht ata shqetësohen jo thjesht nga ndryshimi i qeverive apo i krerëve të qeverive apo krerëve të ministrive, por nga klima të cilën e krijojnë këto qeveri dhe që vjen, sigurisht kanë vënë marrja e tyre politike. Po, sepse në qofë se ne themi që brënda një viti dinamika e ndryshimit të legislacionit, po marrë një shëmbull të legislacion fiskal është e tillë që nuk arrin do të orientoj biznesin në trek, kjo do të thotë që nuk ka një klimë të favorshme biznesin. Në që ne themi që këto bizneset klientelistë që përmendëm pak më parë,
trau i doganës për ton grijet pa pyetur njeri, sigurisht që në këtë rast nuk kemi një barazin trek dhe bizneset që janë bizneset të ndershme dhe që kërkojnë konkurencë barabart janë të shqetsuara sepse nuk konkuron dot në një trek kur nuk ka konkurencë barabart. Në qofë se ne themi që ka një, po them, një nivel të administratës publike veçanërisht që është shqetësuese që vjen nga mungesa e profesionalizmit apo nga një lloj arbitrariteti i saj, sigurisht që në qofë se edhe qeveria re do ta ketë këtë duguri, do ta shfaqë këtë duguri, kjo përbën një efekt negativ përse e përket klimës biznesit. Pra në përgjithësi, si përmarjet private dhe vendaset e tuaja, sepse duhet i përmandim të dy kategorit, nuk e kanë shqetësimin se kush bën çfar në kryet të qeverisë apo në kryet të ministrie. Rëndësishme është që klima tërësore biznesit, mënyra se si menaxhohet, të jetë pjesë e një vendimarrje drejt politike. U po ju them një gjë që sot aktori kryesor në treg nuk është qeveria, as në fushën e prodhimit të përgjithshëm të brendshëm, as në fushën e punësimit. 86% të prodhimit të përgjithshëm të brendshëm sot e prodhon biznesi privat. Rreth 90-92% të punësuarve në tërë vendin sot i ka biznesi privat, pra qeveria ka shumë pak kushte dhe mundësi. Qeveria ka një gjë tjetër, ka mundësinë që të bëjë politika apo të orientoj politika apo të bëjë rolin e arbitrit, arbitrit mirë apo keq. Pikërisht nga ky rol varet veçanërisht ajo që është klima e biznesit, ajo për të cilën flitet dhe kërkohet sot. Ajo për cilën ka dhe disa roje, që janë ndërkombëtare, për të parë realisht, qoftë banka botërore, qoftë FMN apo institucione të tjera, për të parë realisht se si funksionon kjo gjë. Dhe madje, po të vini re, studimet e fundit tregojnë një duguri shumë pozitive. Tashmë për shembull bizneset tuaja nuk kanë shumë interes të pyesin se cili është niveli i taksave, sa të ulët apo sa të lartë janë, sepse në përgjithësi ka një trend pothuajse të njëjtë në rajone më gjerë. Po të gjithë pyesin përveç sistemit të taksave, pra fiskut të një vendi, cila është klima që afron administratave, që është administratë publike, sepse sot kostat më të mëdha nuk janë kostat që vijnë nga pagimi taksave, por janë kostat që vijnë nga arbitrariteti, nga harxhimi i kohës, rrogat janë sigurisht, nga mungesa pikërisht e kësaj klime që është nevojshme për të zhvilluar biznesin. A kuptoj, Elton, kaq optimiste është edhe për ty situata, më thënë, kaq standarde kemi ne biznesin në Shqipëri? Për mua biznesi është i pastër, është edhe duhet ndihet mirë, pra nuk ka rëndësi nëse është i madh apo është i vogël, nëse është i pastër apo është i drejtë, ai është goxha i fortë. Po për ndjekur gjën e barë, do thoshe që përsej për ketë taksës. Ka patur një debat në muajt e shkuar përsej për ketë taksës për 10%. Biznesi janë kohë që taksa reale shkonte më tepër se kaq. Dhe pse shkonte më tepër se kaq? Sepse kishte gjoba, kishte gjëra të fshehura që çonin taksën në nivelin rreth 20%. Pra, pavarësisht taksa le të themi është vendosur 10% në taksë shtesht, realisht biznesi paguante më tepër se kaq. Dhe ky është një shqetësim që i bëj evident qeverisë shqiptare prej shumë kohësh. Nuk u morën masa për arsye të ndryshme të tjera, ky është një problem që është kaluar, ndoshta do të mund të zgjidhet në muajt e ardhshëm. Por ka një shqetësim pra për atë pjesë të fshehur që ka pjesa biznesit. Atëherë duhet pa diçka parasysh, ne duhet të krijojmë një klim biznesi e cila do duhet ta nxjisë biznesin. Para çdo gjë të vendosësh një taks, miratosh një ligj, çfarë ndodh nesër dhe kemi patur gjatë këtyre 8 viteve mos gaboj ndryshime rreth 77 herë të ligjit biznesit. Ka një shqetësim kryesor i ndjekur nga të gjitha dhomat dhe është thënë shpeshherë që nuk arrihet dot të bëhet përkthimi i ligjit të ndryshimit që është bër, sepse direkt pasaj vjen një ndryshim tjetër, vjen një udhëzim tjetër, vjen një kuadër ligjor tjetër dhe kjo krijon një situatë kaosi. Pra nuk mendoj se është shumë pozitive. Qeveria e re do ta ketë këtë sfidë, do ta ketë këtë sfidë për të ajo do duhet bëjë ndryshime ligjore, sepse ka premtuar për t'i bërë. Problemi është nëse paketa e saj e parë që do të miratohet në shtator apo në dhjetor në varësi të anëve që ka qeveria e re, do të mbetet e tillë apo do duhet përshtatet pas disa muajsh. Nëse paketa do të mbetet e tillë dhe fikse, biznesi i huaj apo vendas, themi që është i pastër, do ta ketë shumë më lehtë për të orientuar. Nëse do të fillojmë pastaj që të bëhen rregullime, të bëhen përshtatje, të bëhen ndryshime, interpretime të ndryshme, dalin ato udhëzime të famshme që prishin punën etj etj, unë mendoj që situata mund të vazhdojë të jetë goxha e vështirë. E kuptoj, ndërkohë ka edhe probleme edhe sfida të tjera. Për shembull, do të ishte zgjidhje, besoj ju e keni analizuar propozimin e Ramës për një agjenci doganore të huaj e cila do të menaxhonte sistemin doganor në Shqipëri. Jo, ka do të ishte zgjidhje kjo gjë për çmangur arbitrariteti. Disa ide dhe në përgjithësi në tavolinën që kemi bërë dhe tavolina ka qenë të shumtë, qoftë me majorancën aktuale që është akoma, qoftë edhe me opozitën që bëhet majorancë në shtator. Ka një opsion që ka të bëjë me përmirësime që lidhen me entin e tyrave fiskale, pra me drejtorinë e tatimeve dhe doganave. Dhe opcioni i parë është bashkimi i këtyre dy enteve në një të vetme me qëllim që të mirë menaxhohet pikërisht administrimi që vjen prej tyre. Në Shqipëri duhet ta dimë dhe kemi thënë edhe të tjera, nuk ka probleme që lidhen me legjislacionin. Në përgjithësi, legjislacioni fiskal, po qoftë edhe ekonomik,
kanë pothuajse performancë të njëjtë me atë që kanë çdo vend i bashkimit evropian, sepse janë ligje. Pikërisht tek administrimi që vjen nga administrata publike dhe nga pikërisht nga këta njerëz që punojnë në këtë administratë, janë çështjet më të mëdha që lidhen me shqetësimet që krijojnë biznesi. Duhet të ketë apo s'duhet të ketë një administrim si shtoni ju tuaj, pra një mbikëqyrje, po them. Nuk gjykoj dhe nuk është ka thënë Rama. Jo tamam, sepse nuk kanë kërkuar që të ketë një administrim tuaj, po them tani. Nuk është kjo gjë, është kërkuar që të ketë një bashkim administratës, të dy administratat tatëmore dhe doganore, është kërkuar që për çështjet veçanta, për dukuritë veçanta të ketë një lloj mbikëqyrje nga kompania tuaj dhe sot në Shqipëri ju keni. Po i them shërbimi teknik automjeteve sot është një kompani e cila është shqiptare dhe e bën ajo këtë shërbim. Para 3 ditësh në Shqipëri ka filluar punë një kompani tjetër austriake që bën marketingin dhe monitorimin e karburanteve, që është prapë një kompani e huaj. Ta shohim. E bëjnë mirë? Ta shohim, sepse 3 ditë kaq ka filluar. Apo mos ka filluar. Edhe për kompaninë tjetër që përmendët pak më parë. Duhet gjykuar dhe duhet parë një lloj performance. Askush nuk mund të vejë not një kompani tuaj, duke mos bërë absolutisht as studim tregu. Nëse on them që e bën mirë pjesën që lidhet po them me kontrollin teknik të automjeteve, klientët dhe dëgjuesit tuaj duhet më dëgjojnë dhe duhet të thonë nëse vërtet kur kanë çuar makinën për të marrë vërtetimin për kontrollin teknik, janë të kënaqur apo jo nga ai shërbim. Nuk mund të vlerësohet një kompani, kushdo qoftë ajo, vendas apo se uaj, nëse nuk arrin të monitorohet apo të mbikëqyret. Pikërisht shteti këtë detyrim ka, nëse një shërbim po them dhe shërbimet e doganave, kemi shërbimet e doganave në Durrës, që ja kemi dhënë prapë një kompanie private skanimin. Në qoftë se shteti që është një mbikëqyrës, arrin që të mbikëqyrë dhe kompanisë të cilin e ka dhënë shërbimin, për të parë realisht, se cilat janë që nga kostot që afrojnë kjo kompani. Ju keni doganën e Tiranës sot, që funksionon mbi bazën e sistemi partneritet publik privat. Pra është një kompani private e cila ka ndërtuar doganën e Tiranës dhe realisht menaxhohet nga administrata publike. Po këtu duhet të shikoni pikërisht se cilat janë pluset dhe minuset, pra se cilat janë, se cila është performanca me fjalë të vetme e këtyre shërbimeve të cilat u jepen një kompanie tuaj. Jo çdo gjë që mund të jepet një kompanie tuaj mund të jetë perfekte për shtatin apo për kulturën që kemi ne, sepse po e them që kemi dhe raste të tjera kur kompania tuaj nuk kanë arritur ta menaxhojnë siç duhet. Doni t'ju them për çezin, se si është kjo histori? Mjafton që të themi çezin, prandaj s'duhet ta provoj. Mjafton që të themi çezin për të vërtetuar që qoftë edhe një kompani me reputacion. Edhe kjo nuk është zgjidhja ideale. Kishte një reputacion shumë të mirë sepse ishte një nga kompanitë më të kotuara në Evropë, por në Shqipëri. Edhe kjo nuk është zgjidhja ideale. S'është zgjidhja ideale, zgjidhja më e mirë është një ligj perfekt, një administratë e cila të jetë administratë profesionale dhe jo politike dhe jo militantësh dhe zbatim korrekt i ligjit. Mënyra se si mund të menaxhohet njëri model apo tjetri janë modele të njohura në Evropë dhe në botë. Nuk ka pse të shpikim ne ndonjë gjë, pra ka administrata të cilat kanë një derë, po them fisku është i përbashkët, tatimet dhe dogana, ka administrata që janë veçanta, ka sisteme që janë si yni, ka sisteme të cilat janë të ndryshme nga yni, duhet dini një gjë që kushtetuta në Republikën e Shqipërisë i përcakton detyrimet tatimore si kontribute të drejtë për drejta të individëve, pra në mënyrë vullnetare deklarohen të ardhurat, pavarësisht nga sistemi. Çdo njeri që fiton deklaron në mënyrë vullnetare të ardhurat dhe shteti ka rolin apo entet e ti kanë rolin të kontrollojnë dhe mbikëqyrjen dhe të vërtetojnë nëse deklarimi që bën ju është real apo jo. Kështu që edhe për administratën veçanërisht fiskale, sepse është më rëndësishme mbetet të njëjta gjë. Elton. Ideja e Ramos kanë përshtypjen se është një seri idesh të tillë temi për të gjetur zgjidhje jashtë Shqipërisë. Domethënë, kemi rastin e doganave që kërkon një agjenci që të vinë nga jashtë. Kemi rastin e kontrollit për financat që kërkon një audit që duhet të vinë nga jashtë. Kemi rastin e një thirrje për FMN-n për të ardhur nga jashtë. Për mendoj se është një deklaratë, është një deklaratë për pronat, po ashtu është një deklaratë që duhet parë pas në kontekstin si vim bëhet. Pra është një deklaratë në kuadrin pasgjedhor dhe drejti ku qeveria shqiptare përpiqet me disa ide qeveria re flas, me disa ide të saj që duhet të jenë drejti ku gjeti. Mbetet për tu parë dhe unë nuk besoj se është rruga më e mirë për të shkuar jashtë. Mund të ketë zgjidhje le të themi vendase, mund të ketë variante që duhet kopjohen dhe duhen zbatuar mirë, të cilat mund të na çojnë për të patur më tepër para në buxhet. Pra bashkimi i të dy grupeve që sjellin të ardhurën buxhet, ndarja aty nga mesia financave, vendosja e njerëzve të aft, përcaktimi i konkurseve të rregullta, heqja e sistemit të rishfetëve të tjerë mund të jenë disa zgjidhje që çojnë në shtimin e të ardhurave. Mbi të gjitha, heqja e taksave të fshehura dhe pagesave le të themi që bëjnë dëm krahasi biznesit mund të jetë zgjidhje goxha e mirë për shtuar të ardhurat. Jo gjithçka që vjen nga jashtë mund të jetë zgjidhje më e mirë e mundshme. Por mund të përmendem rastin e Çezit e tjerë tjerë, ka kompani tuaj të cilat kanë shkëlqyer jashtë, kanë ardhur në Shqipëri dhe nuk janë ngulur dot. Pra, jo gjithçka që vjen nga jashtë mund të jetë gjëja më e mirë e mundshme. Shefi i qeverisë së ardhshme duket se ka këtë tendencë patën në deklarata në këtë periudhë të parë pas fitimit të zgjedhjeve për gjetur deri diku zgjidhje magjike nga jashtë. Unë mendoj që duhen parë variantet e themi vendas e thon kjo në thonjza, pasi shumë projekte mund të kopjohen dhe mund të zbatohen mirë. A kuptoj, po kjo në një farë mënyrë duket sikur po dorëzohemi sa i përket mënyrës se si menaxhojmë ne. Domethënë, a thua se zgjidhja vjen nga jashtë, a thua se nuk ka profesionist.
Ku qëndron problemi? Shiko, administrimi është një shkencë më vete. Po të mendoni se si e ka administruar... Se e diskutova dhe pak më parë në panelin e parë. Ne nuk kemi menaxhuar mirë, po themi në disa drejtime. Po kemi menaxhuar mirë se nuk dim apo se jemi lehtësisht të manipulushëm. Shiko, faktorët janë kompleks. Për të thënë, me një fjalë nuk e thua dot. Sepse, unë po them, performanca një administrate, qoftë ajo tatimore apo doganore, matet me një formulë të thjeshtë. Edhe tërë bota e vërteton shumë thjeshtë. Sa dolar, jo, sa dolar paguen për të fituar një dolar. Pra, sa dolar duhet paguaj administrata për të arkëtuar një dolar që duhet për buxhetin e shtetit. Ky është elementi bazë mbi të cilin gjykohet se nëse një administrat ka performancë, pra ajo realizon pikërisht atë që i cakton ligji, apo është e kundërt e saj. Në Shqipëri kjo analizë s'është bërë asnjëherë deri më sot. Dhe çdo kush që ka ardhur në pushtet ka gjykuar dhe rekomenduar që të ketë një administratë vetëm me qëllim që të realizojë disa targete që i cakton vetë. Bile po ta vini re, biznesi është i pakënaqur pasere sepse planifikimi të hyrave fiskale në vitet elektorale gjithmonë bëhet me pretendimin që të ketë një ulje të planifikimit që në fillim të vitit. Në kohën nga 2005 apo e marr më përpara, kjo u vërtetua me një thënie lapidare të ish-kryet ministrit të asaj kohe që thoshte që pikërisht këto janë aftësitë reale të ekonomisë. Dhe caktoshte një shifër, atëre nga ne kemi patur shifrën edhe me dy shifra e kemi patur tyrat fiskale. Rritjen. Rritjen. Deri në 18 kemi vajtur. Kryeministri asaj kohe thoshte, shikoj, Shqipëria nuk ka nevojë që të mbledhet më shumë se sa X%, pra me një shifër kishte fjalën. Të tjerë që erdhën më pas sigurisht që tentuan ta rrisin dhe pastaj kur vin fushatat, vitet elektorale, çdo kush planifikon më pak me qëllim që ta përdorë administratën, pikërisht administratë publike. E para, duke lënë shtigje që një pjesë e bizneseve të papërgjeshme të kalojnë poshtë rau doganës, jo tetrau i doganës, si themi ne, dhe dyta që pikërisht përfitimet që vijnë politikës nga kjo mënyrë e selektimit të bizneseve, atë klientelizmin që përmenda, të shkojnë në favor të forcave politike, gjë që duhet të marrë fund njëherë mirë në Shqipëri dhe shpresoj shumë që qeveria e re, që do ta marrë pushtetin në shtator, të mos e ketë të paktën këtë ide. Pra që në vitet elektorale planifikojnë gjithmonë të ardhur më të ulta se sa viti pasardhës. Kjo është një çështje. Çështja tjetër lidhet pikërisht me detyrimin që të krijojmë më në fund fare administratë publike. Pra, kur themi që një nëmpunës i tatimeve dhe doganave ka status të nëmpunës i civil, duhet të ketë në mënyrë permanente dhe definitive këtë status, dhe ikin apo vinë qeveritë, shkojnë apo vinë kryeministrat... Dhe statusin apo edhe format e tjera të trajtimit. Statusi është ai që televiz. Statusi është ai që televiz. Po ju them një shembull që vjen nga me që kam qenë në Egjiptin. Po them Egjiptin. Administrata doganore e Egjiptit ka 18.000 punësuar. Rroga e një administratori në dogan është rreth 6 herë më e lartë se rroga e ministrit. Por në qoftë se ty në punë në doganën e Egjiptit, dhe keni parasysh po flas për kanalet Suezi dhe të tjerë ku rreth 18 miliard ishte totali i jashtëm, hynte me konkurs. Dhe njeriu që punonte në doganë me konkurs mund të ikte nga puna vetëm kur dilte në pension. Nuk mund të ikte absolutisht asnjë më përpara. Në qoftë se akuzohej apo vërtetohej për korrupsion, dënimi ishte nga burgimi i presës deri në përshkatim. Këtë kishte Egjipti. Ose pjesa tjetër që ishte rëndësishme ishte që në momentin që njeriu dilte nga administrata, pra dilte nga dogana, i jepeshin 25 rroga dhurat mujore të vetat dhe për 3 vjet me radhë shërbimin që i afronte shteti, qeveria, ishte që të gjitha pushimet i bënde falas. Ky administrator që kishte këtë lloj mbrojtje, absolutisht nuk kishte asnjë interes dhe asnjë ide të merre me korrupsion, apo të përfitonte në mënyrë të paligjshme diçka. Pra shikoni cili ishte mekanizmi që ishte vendosur aty, me qëllim që mos krijojë pikërisht këtë që kemi ne, që ne sa herë ndrohet qeveria duhet ndrohet kryetari i doganës, kryetari i tatimeve, drejtorët, përkatës, respektive dhe pastaj edhe suita që vjen mbas tyre. Gjë që nuk krijon asnjë administratë komplekse, e cila të respektojë vetëm ligjin. Pra ajo s'ka si detyrim tjetër. Ligji thotë duhet paguash kaq detyrime në dogan, kaq në tatime, paguaj dhe je i nderuar. Si ti që ke pririt majta, si ti që ke djata, sepse në fund fundit merresh me biznes, fiton dhe duhet paguash atë që detyron ligji. Detyrimet e tjera që përkasin të gjitha. A që ndodh sot në qeverisë që ta bënte këtë gjë në të gjitha nivelet për shmangur korrupsioni, por nuk besoj që mund të bante xhepin. Po sot në tatime dhe në dogana është fakti se të njerëzit nuk ndihen stabil. Pra në rast se ti parashikon për të ardhmen tënde që do të punosh 2 vjet, atëherë i detyruar që për këto 2 vjet bësh parashikime financiare, do duhet fitoj kaq, pjesuar për kaq. Ose një pjesë paguar për të marrë dhënien e punës, duhet të shlyej atë pjesën. Kanë paguar për të shkuar aty, do duhet në radhë parë të nxjerrin, do të themi pjesën që kanë shpenzuar, më tej të mendojnë për veten e tyre, për familjen e tyre etj. Në rast se krijohet kjo lloj skeme, të vogël tek këtu do ta bëjnë. Ambient shqiptar. Në rast se është kjo lloj skeme, pra që ata njerëz që futen aty do të jenë të përkohshëm, atëherë sigurisht problemi nuk ka zgjidhje. Edhe në rast se do të shtohen pagat, ndoshta nuk është zgjidhje. Sot besoj që ata që punojnë doganën ndër më të paguar në Shqipëri kanë shpërblime të larta në fund viti, mbajnë një përqindje të caktuar nga të ardhurat e tjerë e tjerë. Por zgjidhja është që ata ndjehen përkohshëm. Ata ndjehen përkohshëm në varësi të shefit që kanë direkt, ndjehen përkohshëm në varësi të ministrit të radhës, ndjehen përkohshëm në varësi të majorancës të radhës.
Nëse kjo tendencë do të vazhdojë të ruhet, sigurisht që unë nuk kam ndonjë shpresë të madhe që do të ndryshojë situata. Në rast se do të ketë ndryshime dhe ata njerëz do të merren punë, do të bashkë një konkurs të vlerësohen mbas punës që bëjnë dhe për këtë ka skema që mund të kopjohen, atëherë do të themi kemi shpresë që deri diku ata njerëz do të mbajnë të traur të ulur dhe nuk do ta ngrenë për çdo kërkesë. Edhe në qoftë se ata do të jenë gjatë gjithkohës në kontroll të vazhdueshëm për performancën e punës tyre, në qoftë se do të rritet edhe niveli i dhënjes së drejtësisë për rastet e korrupsionit, e gjitha këto lidhen bashkë me njëra tjetrën. Pra, bën shumë premtime në fushat. Një nga premtimet më të mëdha, që në fakt ka pasur edhe shumë skepticizëm edhe egzagjerim me shifrat, ka qenë punësimi. Kanë shkuar në 300.000 vende pune, 100.000, 150.000 vende. Varianti fitues është me 300.000 vende pune. Po, 300.000 vende pune është varianti fitues. A do të mundot kjo qeveri? Po themi në një 4 vjeçar të hap 300.000 vende të reja pune, duke marrë parasysh këtë situatë që kemi tani, duke bërë një gjykim mbi këtë që ne shohim tani, mbi këtë situatë ekonomike, mbi atë buxhet që do të marri nga do tani si punën, mbi gjithë peripecitë me vështirësitë ekonomike që e presin edhe në vitin e ri, 2014. Për ta mbajtur të premtime shumë e vështirë dhe besoj ata që e kanë thënë dhe thonë, sërish e kuptojnë që kjo është shumë e vështirë. Atë çfarë është thënë? Pyetja që ne kemi bërë shpesh është që për ta një vend puni ka një kosto të caktuar financiare. Një kosto që varion po them rreth 10.000 euro, në rast se nuk e kam ka shifër kontrat diktore. Por si që ka një kosto që në rast se do duhet shumë zorë me 300.000 vende pune do të shkojë në një shifër shumë shumë të lartë. Shpjegimi që japin atë, domethënë le të themi fituesit dhe pjesa e majorancës së re është fakti që jo për çdo vend pune duhet të ketë një kosto financiare. Pa mund të ketë ndryshime të caktuara të strukturës ekonomisë apo të biznesit, do të krijonin vende pune edhe pa patur një kosto të lartë financiare. Unë dyshoj që kjo mund të ndodhi thjesht vetëm një ndryshim strukturës ekonomisë apo të biznesit të hapen befas 10.000 vende pune apo 20.000 vende pune. Pra, premtimi për të mbajtur 300.000 vende pune do të thotë që në rast se bëjmë një pjesëtim me 1500 ditë që mund të ketë majoranca për 4 vitet e ardhshme, do thotë që çdo ditë majoranca e re duhet të hapë për diku të 250-300 vende pune. Pra çdo ditë që është në pushtet. Është një skem, unë mendoj goxha, le të themi shumë e vështirë për tu arritur. Në rast se do të mund të arrijmë, le të themi deri tek gjysma e kësaj shifre, unë mendoj se duhet të jemi të kënaqur. Dhe besoj që partitë politike në pjesën e fushatës kanë bërë të gabim që kanë tentuar të shkojnë te shifra shumë të larta. Nuk ka asnjë nevojë për të bërë gar shifrash. Mjafton të japin një shifër që mund duket realiste dhe shqiptarët nuk besoj se votojnë as për 300.000 vende pune, as për 2.999.999. Nëse ka një shifër që ata bindën se mund të arrihet, unë mendoj që mund të ishte le të themi elementi i mirë për të marrë vota. Besoj që nëse do të kapim ndoshta gjysmën e këtij premtimi, do duhet të jemi të kënaqur. Kur son them për shembull që po të flasim me shifra, sigurisht ata që na dëgjojnë nga politika do ta mësojnë që në fakt nuk është aq vërsi të flasësh me shifra. Në Shqipëri ka studime, ka dhe institucione që janë serioze, prestigjioze, të cilat kanë bërë studime, po ka dhe disa studime që bëhen thjesht. Altax, për shembull, është nga studiet më të mira në Shqipëri, që ka bërë një studim dhe kanë nxjerrë që një vend punë në Shqipëri kushton nga 380 deri unë rastësisht e pasta dhe me vete deri në 400.000 lek kushton një vend pune. Do të thotë që për 100.000 vende pune, po e thash për 100.000, duhen nga 38 deri në 40 miliard lek. Në qoftë se ata që kanë tyrat fiskale vërtetojnë që ka kaq të ardhura, sigurisht që mund të hapen. Po është edhe një llogari tjetër. Për të parë se cilat kanë qenë investimet publike të qeverisë në 4 vitet që shkuan dhe cilat kanë qenë investimet e huaja të qeverisë në 4 vitet që shkuan. Po them për shembull për vitin e fundit, 70 miliard lekë të investuara në total kanë hapur në mënyrë zyrtare, tani kjo shifër që vjen nga Inspektorati Shtetëror i Punës, 12.000 vende pune. Ose për 103 miliard që janë harxuar nga investimet e huaja janë hapur 17.000 vende pune. Nëse ju thoni që hapen tani 300, atëre shumë zojni këtë shifrën që thash unë me 4, për 4 vjetë, dhe da shikoni se sa është kapaciteti maksimali apës vëndëve thunë në kushtet që janë. Sigurisht që ka dhe esape Qfar apo logaritë të tjerë. Që duhet të ndodhi që të hapen 300.000 vëndëve pune? Duhet të ndodhi ajo që themun, që nuk ka asë një mundësi qeveria ta vëndëve pune më shumë se sa shifrat që thash, sepse nuk është qeveria punë dhe nësi mi madhë. Qeveria realisht duhet menaxhoj dhe të Po nëse do të fitë investime të huaja, po, aq mjaftueshëm me buxhet të shpjegova që ne përgjithsisht jemi posto, jemi lavdëruar financiare, jemi lavdëruar se ka një vlerë, ne jemi lavdëruar si qeverisje apo si shtet që kemi patur një nga shtetet më të mira në rajon për sa i përket investimeve tuaja. Dhe realisht numri më i madh i punësuarve me këto investime që thoni ju, ka qenë 17.000 në një vit. Nuk ka qenë më mas se kaq. Pjesa që mund të mirë menaxhohet është e para pjesa e padeklaruar, ne kemi një defekt shumë të madh, një handicap shumë të madh që lidhet me statistikat e punësimit, pra të gjitha ata njerëzit që sot banojnë në fshat i quajmë të vetë punësuar. Pra e kemi larguar një 540.000 veta, i themi në krahun tjetër. 467.000 veta janë sot që paguajnë sigurime shoqërore shëndetësore, dhe këta janë pjesa
publike plus private, 106.000 ka shteti. Kategoria e cila mund të punsoj njerës, duke stimuluar pikërisht politika civil nga një qeverisi, është kategoria biznesit. Në qofë se kryohen kushtet mira për të investuar, qofë për biznesin vendas, qofë për biznesin e huaj, jeni të bindur që apen vëndat të reja pune, madje, jo në 300.000, po në një nivel që të jeti pranushëm, sepse duhet të shikoni cilat e në kapacitetet që ka ekonomia. Nuk mendoj që mund të ketë investime aq cilësore sa ne të arrim në këto shifër. Por gjithsesi, po që se mirë menaxhojmë, po që se mirë menaxhojmë. Në variantin më optimist nuk mund të jemi skeptik sepse unë nisem nga shifrat që kanë qenë më përpara. Çdo lloj revolucioni që mund të vijë në sektorin e punësimit, sigurisht që vjen duke patur parasysh bazën në cilën jemi dhe cilat janë hapësirat që mund t'i afrojmë biznesit për të zgjeruar pjesën e supermarketit, sepse investimi vjen, punësimi vjen nga investimi. Qoftë se sigurohen investime, qoftë vendet apo tuaja, sigurisht. Dhe ne ka disa hapësira të mira, për shumë, po them hapësira që vjen nga investimet e huaja të planifikuara. TAP-i është një mundësi e mirë, po që sigurisht nuk i shërben 4 vjeçarit parë. TAP-i bashkë me ECA është vollit, mund të plotësojë 10 në këtë premtime. Por fillon punësimi parë ekonomike. Në janar të 2015-ës dhe mbaron në fund të dhjetorit 2019-ës, pa keni parasysh që është vetëm pjesë e parë. Pjesa e dytë pas ka shumë pak. Po themi 4 vjeçari. Po 8000 vjet, gjysmën e 4 vjeçarit. 8000 vjet deri në 20000 vjet është maksimumi. Do të thonë në rastin e dy projektet bashkë kanë 2 miliardë euro. Diskutojmë pak më vonë edhe pse një pjesë e biznesit është kundër ardhjes FMN-s apo kundër idesë së rikthimit FMN-s apo diskutimit të një marrëveshje, por edhe çështje të tjera të ekonomisë që vlen të diskutohen në këto ditë që po kalojmë. Jemi rikthyer. Banka Botërore ka folur para pak ditësh, madje deri diku ka çmontuar, po themi, edhe një pjesë tjetër të premtimeve elektorale të para fushatës për zgjedhjet e 23 qershorit, që kishin të bënin me uljen e taksave. Në këto kushte ekonomike që jeni, nuk besoj që do të keni mundësi të ulni taksa, ka thënë në ikje drejtoresha e Bankës Botërore. Po kështu është hedhur edhe një ide tjetër. Është hedhur një ide që është diskutuar, edhe në këtë studio është diskutuar me ekspert javën e kaluar, për rikthimin e fondit monetar ndërkombëtar. Po në çfarë kushtesh, në çfarë kushte do të rinegociohet marrëveshja? Është diskutuar, po akoma nuk është asnjë gjë e qartë, madje sot ka pasur edhe kundërshtime nga një pjesë e biznesit. Konfindustria nuk është dakord me rikthimin e FMN-s, po pa qenë e qartë se si do të rikthehet FMN-ja. Çfarë ndodh me Bankën Botërore? Çfarë do ndodhi me taksat? Dhe më pas flasim edhe për FMN në këtë pjesë të fundit që ka mbetur. Banka Botërore realisht të paktën në 3 vitet e fundit ka patur mundësinë që të bëjë një skanim të ekonomive të vendeve të Evropës Jugëlindore, të 6 vendeve për shkak të një projekti të përbashkët që ka. Ne me Eltonin kemi qenë pjesë e debateve të erës pasershme të konferencave, sepse është një raport, raporti Evropës Jugëlindore, është një raport me gjithmonë të interesant, i cili matë performancën e 6 shteteve në krahasim me njëri tjetrin. Pra, në qoftë se duam ta masim veten se në ç'pozicion ndodhemi në rajon, dhe rajoni ka kushte specifike, mjafton që të shohim këtë raportin i cili del 2 herë në vit. Kështu që në këtë kontekst, banka ka informacione nevojshëm për të bërë dhe analizat të këtij lloji që u përmendët. Ka apo s'ka Shqipëria mundësi për të bërë një ekspansion fiskal siç e ka bërë po them 2005 apo 2009. Është shumë e vështirë duke u nisur nga kushtet konkrete. Nëse shikoni detyrat fiskale në buxhet, qoftë nga ky planifikim shumë i ulët që është bërë, po qoftë edhe nga kushtet reale që ka ekonomia, do ta shihni që të ardhurat në tërësi janë më të ulta të dy dekadave të fundit. Nuk ka patur kurrë nivel të tillë kaq të ulët të ardhurash. Faktorët janë të ndryshëm që lidhen që nga kriza deri tek administrimi që përmendëm pak më parë. Kështu që në këto kushte, nëse duhet funksionojë shteti, duhet të mblidhen taksat. Në këto kushte nuk ka asnjë mundësi të ulen taksat, sepse përndryshe një pjesë e mirë e sistemit nuk mund të funksionojë. Shkollat, kopshtet, çerdhet, administrata publike nuk ka me se të paguhet. Kjo është arsyeja që ju e keni deklaruar në televizionin tuaj dhe ne të tërë kemi bërë këtë analizë që të paktën në dekadën e fundit çmimi parash që ka vendosur autoriteti monetar qendror që është Banka e Shqipërisë më i ulti i 10 viteve të fundit. Pra qeveria mund të blejë sot më lirë se sa në çdo vit tjetër para nga paratë e taksapaguesve dhe këtu kam fjalën për jetën e bonave të Sarit. Po kështu, po të shikoni, sasia e parave, pra e kreditimit që merë qeveria shqiptare nga bankat e nivellit 2, dhe këtu e kam fjallin për këto ankandet e famshme, që i përmëndim dhe erën e fundit, që duke si kur bëhet nami, po është një procedur normale, është një procedur normale që bën çdo bankë në nivellit 2, duke qitur bono thesari për qeverin, dhe qeveria sigurisht është normale, sigurisht është normale, dhe në qofë se shikoni historikun, do shifin që nuk ka asnjë, po themun për plasit të tilë që është bërë nami, se qeveria po merë, qeveria është detyruar të marë para nga taksa pagusit, nga publiku, nga kursimet e publiku. Edhe një qeverinike? Çdo lloj qeverie mund të marë, kjo është një rregull normal, çdo bankë, sepse përndryshe, në qofë se do të thoshim që qeveria nuk mund të marë nga bankat e nivellit 2.
Në qoftë se do thoshim që bankat nuk japin kredi, atëherë bie që të themi të mbyllen këto 16 bankat që janë në Shqipëri, sepse ato duan një moment ku ta menaxhojnë aktivitetin e tyre. Bankat në fund fundit janë ende të cilat mbledhin para të publikut, i menaxhojnë duke dhënë kredi. Dhe duke menaxhuar mirë, ato kanë të drejtën që të japin interesat e kredive për ata që kanë futur parat në bankë. Në qoftë se ju thoni që të bllokohet edhe kjo mundësi, kredia është e bllokuar, të bllokohet edhe mundësia për të shitur parat e qeverisë, atëherë bankat, stafet e tyre s'kan me se i mbajnë, fitimin s'kan ku e sigurojnë, nuk paguajnë dot as interesat e depozitave të klientëve që jemi ne dhe mbetet një kolaps i madh kjo punë pastaj. Kështu që nuk e kam fjalën unë që të eliminohet pikërisht ankandi i bonave të salit ose blerja e parave të qytetarëve të kursimeve të tyre nga qeveria. Sigurisht që është një mënyrë e mirë për t'i blerë, sepse qeveria është blerësi më pa risk. Asnjë bankë nuk ka frikë sot kur i ble para qeveria, sepse risku është zero. Ndryshe është kur jep kredi, dhe ndryshe është si sot që kredia që është dhënë shkon deri në 23-24% si kredi me probleme, një pjesë e pakthyeshme totalisht, një pjesë që ka që është jashtë standardeve dhe që do vështirësitë për t'u kthyer. Por nuk është kjo çështja që lidhet me atë që kërkon Banka Botërore. Banka Botërore thotë vërtet që ka ardhur koha që mos ndryhet në sistem për sa i përket ulës taksave, ka ardhur koha thotë që ti kthehen të gjitha borxhet që biznesit janë marrë nga qeveria, pra nëse bën punë me para publike dhe nuk i merr 200, 230, 250, asnjë nuk e tregon qeveria se sa është kjo shumë, por bizneset thonë që është më pak se 220 milionë euro. Atëherë këtu ka një problem të madh për të cilin duhet të ndryhë për të zgjidhur. Zgjidhja e parë është duhet në mënyrë të menjëhershme që të kalibrohet pikërisht ky element që lidhet me sankcionimin fiskal, pra nuk mund të luhet më me taksat dhe duhet që të paktën deri në fund vitit që jemi, duhet që të kemi kujdesin e madh që të grumbullojmë sa më shumë taksa me qëllim që të mbajmë ekonominë në këtë gjendje që është. Nuk mund të flitet më tani për të realizuar ato objektiva që kishin partitë politike gjatë fushatës, sepse është e pamundur deri në fund vitit që të bëhet kjo gjë. Po të paktën të kemi një gjendje si kjo që është, ta ruajmë këtë gjendje, mos shkojmë poshtë se sa është. Mos shkojmë poshtë me të ardhurat, sepse po të vëmë poshtë me të ardhurat nuk e di ku do gjejmë para të tjera për të paguar pagat e pensionet. Mos shkojmë poshtë me këtë ngjash të madh që ka sot ekonomia shqiptare që vjen nga mungesa e kreditimit. Sot bankat po kreditojnë. Muaj që shkoi ka qenë kreditimi zero. Nuk ka qenë kur kaq kreditimi. 2005 deri në 2008, po them, kreditimi lëvizja nga njëri vit te tjetri shkonte mbi 60%. E aktivet të bankës shkonin në favor të rritja ishte tillë, pra që shkonin në favor të biznesit privat apo të qeverisë apo të industrisë apo të ekonomisë. Kjo që nuk po ndodh. Të gjitha këta faktorë bëjnë që banka dhe mbase edhe më pas edhe FMN me që pyetet të kenë pikërisht këtë problem që ti kërkojnë qeverisë që vjen, që e para të ketë shumë kujdes me sistemin, dhe dyta të mendoj për një gjë e cila në fund fare sjell një efekt të shtuar dhe këtu e kam fjalën për borxhet që qeveria ka biznesit. Duke dhënë paratë që i takojnë biznesit, gjallërimi nuk vjen më nga qeveria. Po pikërisht nga ky mirë menaxhimi të yrave fiskale që duhet bëhet, nga mënyra se si këto para i duhet kthyer publik, i duhet kthyer biznesit, nga kjo mënyrë fillon rigjallërimi i ekonomisë, sepse biznesi me të marr paratë që ke borxh, do filloj të jetë ato prapë në punë, do filloj të aktivizojë ekonominë, do filloj të marr njerëz në punë, do filloj të paguajë më shumë taksa, ky cikël i mbyllur i ekonomisë. Nëse kjo bëhet dhe nuk lihet si deri më sot që biznesi duke mos marr paratë punës që ka bërë, ti drejtohet bankave dhe niveli i kredive të këqija të shkojë deri aty ku s'ka më, do thotë që ekonomia ndodhet në një gërç dhe ky gërç o duhet të zgjidhet tani, o përndryshe krijon efekte të mëdha në ekonomi. Ka shumë gjëra përsipër kjo qeveri që do të vijë, edhe për të korrigjuar ndoshta shumë ngërçe që ka krijuar qeveria më pashme, për shembull, mos pagesat e biznesit apo jo Alton. Pikërisht ka një debat hapur për vlerën bartit sapo e tha dhe mund gjë e parë që duhet bërë që të ketë një vlerë të saktë, pra të ketë një vlerë saktë të borxhit që qeveria ka biznesit. Dhe më tej gjendën në rrugë të caktuara për ta shlyer këto të borxhe. Është e vështirë që kjo shumë të shlyhet në një pagesë të vetme, është duhet një kalendar të caktuar, duhet një radhë pagesash e tjerë e tjerë. Se i përket bankës, më thonë që banka gjithmonë ka kërkuar të bëhet kujdes në ulën e taksave dhe mritjen e pagave. Me qenë dy kërkesa të saj pothuajse fikse. Vjetër këtë herë situata bëhet pak më e vështirë, sepse duhet kujtojmë që vetëm në prill dhe në maj, qeveria shqiptare ka miratuar një seri uljesh taksash. Ulje taksa deri diku edhe të pamenduara për shkak të fushatës. Të pamenduara të parakorduara mirë. Ulet ul pjesa e TVSH-s, ulën shumë taksa të tjera. Ndërkohë që majoranca e re, ripagat, aty mbi pagat 900 milionë. Ndërkohë që majoranca e re thotë do të ulim sërish të vëshën përse përket ushqimeve, do të ketë e një taksës biznesi të vogël, pra ka një rezik, për kjo një bivendosje gjërash, pra kemi një paket fiskale të miratuar në prill dhe në maj, që ende nuk ka dhënë efektet e saj negative në fazën e parë, sepse është e pritshme që në fazën e parë të ketë i boshllik të ardhurash, dhe kemi një premtim nga majoranca e re për një paket tjetër fiskale, që do të duhet të paktën me 1 janar 2014, të filloj me një taksë biznesi të vogël dhe të vëshën për ushqimet. Atëherë, shpjegimi që është dhënë është fakti që paktën pjesa e biznesit të vogël nuk kushton shumë. Por sidoqoftë është një heqje takse që do të prishte të themi shkallët.
Ndërsa pjesa e heqjes të VSH-s krijon një shkallë tjetër të VSH-je dhe nuk e di se sa shkallë të VSH-je janë krijuar deri tani në Shqipëri. Ka një projekt tjetër për turizmin, për një të VSH të përgjysmuar. Pra banka duke se shfare qartë që qeveria e re duke dashur të korrigjojë, nuk duhet thjesht të zhbëj gjëra, por duhet të mirë mendojë një plan se si duhet ta menaxhojë. Të VSH-ja për shembull është kthyer deri diku kaotike, nga le të themi ngrirja e saj 20% për shumë e shumë vite me radhë, që ishte krejt e paprekshme dhe asnjë qeveri nuk uzonte për ta prekur. Në muajt e fundit është bërë gjithçka duke ulur të VSH-n. Pra, pjesa e majorancës së re duhet të bëj kujdes që duke dashur të rregulloj gjërat, nuk duhet të bëj dëme të mëtejshme, sepse paketa fiskale miratuar në muajin prill apo në muajin maj ende nuk ka dhënë efekt në saj. Pra qeveria e re duhet marrë një vendim për këtë paketë në radh të parë, nëse do të rri apo jo në fuqi. Duhet marrë një vendim nëse masat e saj fiskale do të fillojnë në muajin dhjetor apo janar, dhe me çfarë efekte dhe më tej për planet e saj të mëdha për të ndryshuar taksat. Kështu që ajo që thot banka është fare e drejtë, duhet bërë kujdes sepse me zellin e madh, le të themi, për të rregulluar gjërat, mund të rrezikojmë që të krijojmë një situatë pak më të ngatruar se kaq. Ndërkohë Banka Botërore ka paralajmëruar njëkohësisht qeverinë që nuk do t'i duhet të bëj shumë shpenzime, do duhet të jetë shumë e kujdesshme me shpenzimet paktën deri në fund vitit kur të miratohet buxheti i ri. Për çfarë do të shpenzojë qeveria kurse apo do të marrë pushtetin? Edhe nëse do të bëj shpenzime me çfarë para, ku do t'i gjej? Qeveria aktuale që vjen në shtator nuk ka mundësi të bëj shpenzime. Nuk ka mundësi sepse gjendja mund të shpenzojë. Sepse gjendja sot e Arkës, e Thesarit është aq e keqe sa nuk të jep asnjë shans për të bërë ndonjë shpenzim, cili do të qoftë ai shpenzim. Sa e keqe. Po shifrat janë që nga 170 milion minus deri në 440 milion minus. Shifra e sotme që ka marrë nga autoritetet ka qenë rreth 45 miliard lekë që mungojnë deri në fund vitit, pra që planifikohet të mungojnë deri në fund vitit dhe kjo është pjesë që lidhet pikërisht me këtë që thash, me mungesën e natyrave fiskale, me problemet që ka krijuar kriza te bizneset, me këtë lloj hapësire që është krijuar që duke se ka një mos funksionim të administrimit, dhe shanshtë administrativë, dhe me shpenzime sigurisht të mëdhaj që bëri qeveria me fushat të cilat kanë arritur më shumë se sa gjysma atyre të planifikuara. Qeveria s'ka asë mundësi të marrë më shumë borç, edhe qeveria që do të vijë, sepse në fund fundit, pavarësisht që është tequr tavani borxhit, ka një logjikë që nuk mund të marrësh borç më shumë se sa ke mundësi të grumbullosh të ardhurat. Ne sot, siç e shikoni, të paktën në ankandën e fundit, u mor borx nga aparati publikut, për të paguar pagat në Shqipëri nuk është se është marrë ndonjëherë borxh kaq i madh sa ç'është marrë tani për të paguar këto, sepse borxhi merret për bërë investime, të cilat në fund fundit e rikthejnë atë borxh prapë në ndërtimin që duhet. Por merr borxh për të paguar pagat do të thotë po marrim borxh për të paguar sigurisht, po marrim borxh për të paguar borxhet. Të marrësh borxh për të paguar borxhet do thotë që s'kem performancë mirë të ekonomisë dhe s'ke dhe një menaxhim të mirë të ekonomisë. Ata që janë ekspert të financat dhe të ekonomia din shumë mirë se ç'do të thotë ti drejtohesh bankave të niveli 2 për të marrë para për të paguar paratë që ke borxh. Kjo është njëra mundësi. Mundësia tjetër është që qeveria e re ka planifikuar se të paktën shpreson në hapësirat që mund të krijojë një marrëveshje e re me FMN-n dhe në hapësirat që mund të krijojë një investim i juaj i cili në fund fundit mund të jap efekte. Fjala vjen. Ne kemi të ngrirë një kredit planifikuar nga Banka Botërore, që është rreth 200-300 milionë dollarë. Që u planifikua rreth 300, por Banka Botërore vuri ca kushte. Mund ta kishte marrë dhe qeveria pararse këtë kredi, sepse u negocua pikërisht nga ish-ministri i financave. Interesat ulta dhe mund të stabilizojë deri diku tregusin. Sigurisht, por ka ca kushte. Dhe kushtet lidhen me nivelin e borxhit, një dhe me mënyrën se si do menaxhohet pikërisht kjo kredi. Pra Banka Botërore nuk të lejon që ta marrësh atë kreditin dhe ta përdorësh për shkluar borxhet, por të lejon me disa kritere. Pikërisht kjo është arsyeja që nuk ju dha kjo kredi qeverisë që është mund në detyrë apo. Mund ta përfitoj qeveria e rënë se do të përfitoj. Nëse do të plotësoj ato kushte që kërkon banka dhe unë e di që negociatat janë të tilla, të paktën dy nga artuset e programit 300 ditor që janë të dy partive politike që kanë fituar majorancën, janë ulur me Bankën Botërore, kanë folur dhe sigurisht që kanë planuar, të paktën në informacionin që kam unë, që të respektojnë ato dy apo tre kushte që ka Banka Botërore për të përfituar këtë kredi. Kjo kredi është një lloj frymarrje, sigurisht e vogël, por është një frymarrje mirë për të filluar për të menaxhuar më mirë financat publike më pas. Por nëse pastaj më pas ne i shtojmë pikërisht këtë elementi dhe Guardianin, dhe Guardiani dihet është FMN-ja, atëherë sigurisht që duhet të shohim se cilat janë hapësirat që krijohen. Unë këtu nuk jam dakord me një opsion ose me një opinion që ju me të drejtë përmendët në fillim të pyetjes suaj, që prania e FMN-s dëmton sipërmarrjen për shkak ose një opsion që është prapur, nuk e di nga konfindustria aty. Konfindustria sot është shprehur kundër, domethënë ose skeptike tani, për rinegocimin e marrëveshjes me FMN. Shoqatat që menaxhon Biznes Albania janë 28 sot dhe numri i kompanive shkon 36.000. Nuk e kam dëgjuar ndonjë biznes që të ketë shprehur, qoftë edhe indirekt, që është kundër ndryrjes FMN-s ose kundër pranisë FMN-s. E para FMN-ja është një institucion financiar ndërkombëtar, i cili merret me financat publike dhe nuk merret asnjëherë me financat private.
Që do thot, nuk atakohet. Në të tërë raset menaxhon, por mund të ndikohet. Sigurisht ndikohet, sepse na politikat mund të ndikohet. Por realisht, po të keni parasysh edhe pozicionin që ka pasur Fondi Monetar Ndërkombëtar deri në fund të vitit 2008 e 2005, do ta shikoni se cila ishte pozicioni që kishte. Fondi Monetar nuk lejon që të kesh mundësi ta tejkalosh atë borxh për cilin ne po bëjmë kaq debat, nuk lejon që në momentin që ti nuk siguron tyra fiskale të kesh mundësi të rritësh pagat e pensionet. Dhe sigurisht që nuk lejon që ti të marrësh ato borxhet, sepse në fund fundit ky Guardiani nuk lejon të guxosh shumë. Po normalisht nuk lejon të guxosh shumë dhe mban sa ja, është konservator si rregull fondi, është konservator sepse e till ka qenë pozicioni i tij. Sigurisht që është debati i hapur mes ekspertëve se cili është pozicioni dhe si mund menaxhohet mënyra politika që ndjek Fondi Monetar Ndërkombëtar, por në kushtet e Shqipërisë. Në momentin që ti nuk ke më financa për të bërë investime, në momentin që investitorët e huaj kërkojnë një garanci, unë po e them që enti apo institucioni që certifikon një qeveri për të marrë kredi në tregun ndërkombëtar dhe për të marrë aq sa i duhet në tregun ndërkombëtar kredi, madje edhe për të ofruar mundësi dhe vetë nga fondi, sepse edhe fondi mund të financojë, është pikërisht certifikimi që jep Fondi Monetar Ndërkombëtar për çdo qeveri. Do e mos që ata që janë në krye të financave publike duhet të shtrëngojnë edhe më të fort kur flasin me fondin dhe kur ulen në tavolinë me ekspertët e fondit monetar, sepse duhet të respektojnë pikërisht këto parimet shenjta që ka Fondi Monetar. Dhe nuk e ka vetëm për Shqipërinë, ka për gjithë vendet që janë anëtare të tij. Dhe më pas duhet të siguroj pikërisht atë performancë që kërkohet, që ne shqiptarët e themi me shprehet vetme, shtrikëm sa ke organi. Që do të thotë, nëse Fondi Monetar do të rikthehet, Elton, ne nuk mund të presim ndonjë super performancë ekonomike apo super investime, po do të presim thjesht një situatë më të stabilizuar ekonomike dhe pak më shumë siguri. Edhe në një kredi. Në fakt, fondi është në Shqipëri dhe ne kemi një marrëveshje me fondin që është në fuqi. Problemi është për të ndryshuar kushtet e kësaj marrëveshje. Pra për të kaluar një marrëveshje tjetër, ku ne jemi më të detyruar për të zbatuar çfarë thot fondi. Problemi është se unë mendoj që nuk mendoj që fondi është çelësiar. Pra në rast se fondi zbret nesër në rinas, gjithçka këtu ecën vaj, absolutisht jo. Qeveria shqiptare ka përgjegjësinë për të bërë reformat dhe për të nxitur ekonominë. Fondi do duhet këshilloj dhe varet se sa do të marrim parasysh ne ato që thot fondi. Nga tjetër, projekti i fondit ka debatet e tij, Bardhi foli pak për këtë. Rasti grek është shembulli më i mirë i mundshëm, ku tha që fondi gaboi. Pra dhe shtrëngimi i tepër që këshillon fondi dhe fondi gjithmonë sociale dhe gjithë gjërat e tjera që ndoshta jo gjithë fakturat i duhet dhënë fondit, por pati probleme sepse paketa e fondit po shtrënguar shumë ekonominë, në fund fare doli që nuk kishte efektin e duhur. Pra nuk duhet presim që në rast se fondi zbret në Tiranë, gjithçka rregullohet. Fondi është ai institucion që ne mund të na hap rrugën, mund të na jap vulën e dur për të marrë kredi tek banka botërore me kushte lehtësuese. Unë sërish jam skeptik që do të përfitojmë dot të 200 milionë euro që kemi mundësi për të marrë nga banka botërore, në rast se do të merrem parasysh kushtet, sepse kemi të pamundur për të kapur kushtet kaq shpejt. Do të kemi parasysh që në 6 muajt e parë ne kemi shpenzuar rreth 90% të deficitit buxhetor. Për nga se në buxhet është parashikuar. Kjo kredi është deri në fund të këtij viti. Kredia me sa diu nuk ka një afat. Do të duhet shumë kohë që Fondi Monetar të japë një vlerësim le të themi pozitiv për ekonominë shqiptare. Do të duhet që në radhë parë të ndryshohet buxheti i vitit 2013. Po do të jetë ndoshta hapi i parë për qeverinë e re për të balancuar shifrat dhe për ta zbritur tek shifrat reale. Do duhet që qeveria e re të hartojë një buxhet për vitin 2014, një buxhet shumë të shtrënguar. Dhe vetëm pasi FMN-ja të shikojë një performancë taksu për disa muaj rresht, pra të shikojë se si mbledhim të ardhur, se si arrin të shpenzojmë, vetëm atëherë mund të na japë një okay të parë që ne jemi të aftë të aplikojmë tek banka botërore apo të riaplikojmë apo të rinëzim, le të themi këto marrëdhënie me banka botërore. Për të rinegociuar një herë kredin. Për të marrë këtë kredi që ka kushte shumë të forta për buxhetin. Pra ka një pjesë interesi shumë të ulët, por ka kushte shumë forta shtrënguese për pjesën e buxhetit të shtetit, që nuk të lejon të bësh shpenzime dhe në rasti më i miri i mundshëm për të shpjeguar nëse fondi duhet të jetë afër apo larg, është ajo që bëri qeveria Berisha në rrugën e kombit. Me një FMN që ta kishim në përkëm, kredia që u mor për të financuar rrugën Rreshen Kalimash nuk do të mund të merre. Ishte pamundur, me interesa shumë të larta. Fondi u mbajt pak më larg, u mor kredia dhe u bë rruga. Pra, e thon thjesht, ky është një debat i madh. Ka njerëz që anojnë tek fakti që duhet veprojmë kështu dhe të bëjmë rrugën. Ka njerëz që anojnë tek fakti që duhet bërë kujdes dhe fondi duhet dëgjuar për të mos shpenzuar shumë. Më mirë stabilitet afatgjatë sesa investime. Për të qenë me shpenzime shumë të ngushta. Problemi është që unë shoh një debat shumë të ndezur për çështjen e borxhit. Fjala borxh duket tashmë si një fjalë keqe. Në parimet ekonomike nuk mendoj që fjala borxh duhet marr kaq erë të keqe. Pra çdo biznes
merë borgjë, tonë merë borgjë, dhe fjala borgjë nuk është gjëja më e keqe e mundshme. Kjo qeveri merë borgjë, qoftë për të paguar një pjesë borgjë, sepse ka afate, ka maturitete, që qeveria duhet bëjë pagesa, pra në rast se bëjmë një debat caktuar për ekonominë, muajt e fundit, në rast se ti thua dhe del mbrojtje të borgjit, duket sikur bërt diçka të keqe. Borgji është pjesë e ekonomisë shqiptare, do vazhdojë të jetë pjesë e ekonomive më të zhvilluara të botës dhe nuk duhet të ketë një fushat kundër borgjit. Vetëm që ka një element tutoni, sepse elementi është borgjet, ne kemi 62.4 tani të GDP-s. Ka shtete, po ju them Irlandën në kohën e krizës kishte 850% të GDP-s. Ka shtete që flasim sot Japonia ka 205% të GDP-s. Pra nuk e kam fjalën unë tek përqindja në raport me GDP-n e borgjit që merr në qeveri. Sepse kjo nuk varet thjesht nga kjo përqindje. Nëse kalojmë në 60% që kaluam, me i vendim parlamenti, është bërnami. Jo, nuk është kjo. Çështja kryesore në një borxh është çështja e menaxhimit të borxhit, pra i themi shërbimi i cilësisë borxhit. Si do ta shlyejmë borxhin? Po i them që sot që po flasim, si apo ta shërbyer borxhin. Sot që po flasim, shërbimi i borxhit kushton 240% të ardhurave që sigurojmë në buxhet. Pra ne sot duhet kemi 2-4 herë më shumë të ardhurave që të respektojmë borxhet që kemi marrë gjatë këtyre viteve, sepse borxhet e marrë që kanë 92-shi, sigurisht kanë një periudhë 10 vjeçare. Maturimi. Pastaj nuk paguat, sepse është gresi që nuk paguan. Pastaj fillojnë interesa, do fillosh të paguash interesa plus principial dhe mendoni sa borxhe ka, mendoni se sa është sasia e parave, e dollarëve, e eurove që duhet paguaj një qeveri. Ktu prap flas për cilësinë e shërbimit të borxhit. Një shtet ka performancë të mirë, jo nga niveli i borxhit që merr, le ta marr sa të doja të borxh. Ju thash Japonia e ka 205%, nuk mund të krahasohet me asnjë. Dhe shtetet e rrotullnesh ka një pjesë që kanë shumë më të madhe se ne. Si ne arrim që ta shërbejmë këtë borxh? Në qoftë se qeverit, cilado qeveri që tjetë në pushtet, ti të shërbej borgjin me cilësi, atëre nuk ka si problem për sa i përket tavanit borgjit. Por unë po i them sot që po flasim, duhen 240% të totalit të ardhurave që ka arka e shtetit për të shlyer kësat e borgjit. Në qoftë se ne e kemi këtë mundësi, jo. Atëre shëndot, borgji që merret sot nuk është borgj që rëndon vetë këtë qeveri që është. Po do rëndoj me vite brezat që vinë pasaj, sepse ai borgj do shlyhet pikërisht për nga ata që vinë pas nesh. Kjo është arsyeja që ekonomistët, financierët, njerëzit që merren analistët që merren me këtë punë, nuk diskutojnë se sa para dhe cili është niveli i borxhit do merre sot, po se si ky borxh do shlyhet në vite dhe se sa do jetë ngarkesa taksa që do t'i vëmë të vitet tan pas ardhësve. Kjo është arsyeja që ne themi që sot duhet marr ai borxh i cili performon ekonominë, ndihmon esurin ekonomisë, por duhet të jetë kontrolluar ky borxh. Fondi monetar pikërisht këtë bën, nuk të lejon që ta kalosh atë 6 vjeçë që themi ne. Sepse ta argumenton dhe thotë, nëse duhet marrësh kaq borxh, më trego si do ta shlyesh këtë borxh. Nëse argumenton që këtë borxh e shlye kështu, thotë merr borxh sa më shumë të mundesh. E kuptoj. Tani një gjë nuk kuptoj. Teorikisht besoj të gjithë ekspertët i din si duhet veprohet në situata të caktuara. Politika ndërkohë ka interesat e veta. Pse nuk jemi aty ku duhet me ekonominë, pse kemi ngërçe ekonomike, s'kemi ekspertët e dur, apo politika i ka te kaluar kompetencat e ekspertëve. Dhe çfarë mendoni ju për ekspertët që do të menaxhojnë ekonominë? Ekspert nga shtatorja tutje? Ka bold besoj dhe problemi gjithmonë duhet kërkuar të ata që marrin vendime. Pra, në rast se një person me një vendim që mund të jetë i gabuar, nuk është më faj atij që është në krah të tij dhe i ka thënë merr këto vendime. Ai që merr vendim ka përgjegjësinë plot. Përsa i përket pasaj faktit që me që kemi ekspert të mirë dhe kemi marrë mendimet e gabuara, unë do të thoshë se politika bën një gabim të vetëm. Sepse pasi vjen pushtet, shpenzon për të mbajtur pushtetin, në sens të mirë të fjalës. Pra shpenzon në atë pjesë që mendohet që sjell vota pas 4 vitesh. Pra shpenzon për të bërë, le të themi, po marr rrugët. Shpenzon për vota, jo për ekonomi. Në sens të mirë të fjalës, pra bën një pjesë projektesh për të marrë vota. Pra shpenzon në rrugë, shpenzon ndoshta në një masë shumë të madhe për të bërë rrugë, shpenzon në zona ku nuk ka interes, shpenzon shpesher pa bërë, le të themi, trosh hesapet, nëse kjo para e hedhur do të kthehet në para për të rritur ekonominë. Dhe gjithë kjo skem çon që në fund të një periudhe të caktuar gjithçka të mos rrinë këmbë. Pra duhet shpenzuar deri aty ku ne mund ta mbajmë, pra duke ecur, le të themi, me plane të sakta dhe duke bërë mirë pjesën e llogarive. Do të shpenzojmë një lek, çfarë rritje do të na sjell. Do të shpenzojmë 2 lek, ke mundësi apo jo, do të sjell këtë pjesë të rritjes. Politika shqiptare nuk kërkon të ecën kështu. Ecën gjithmonë me mendjen pas se pas 3-4 vitesh do duhet shkoj sërish për të kërkuar vota, dhe atëherë duhet bëj projekte, shpenzime dhe duhet bëj ndere për të marrë vota pa bërë shumë hesabet financiare pas. Ekspertët janë Ekspertët janë pa përgjegjësi? Jo, shiko, ekspertët të drejtën që të marrin vendime nuk e kanë ekspertët. Ekspertët shprehen, flasin, bëjnë analiza dhe orientojnë. Ju mund ta keni vënë me shumë vëmendje të paktën në vitin e fundit që u bën një gjë që s'ishte bërë më përpara.
Pra qoftë pjesa e qeverisë, qoftë pjesa e opozitës, organizuan në mënyrë pothuajse permanente tavarina të rregullta të konsultimit me sipërmarrjen. Ishte një duhuri që nuk ishte parë. Qeveria, task force e qeverisë, bëri një mbledhje të hapur se kishte bërë ndonjëherë për 20 vjet, në të cilën të gjitha grupet e interesit, përfshirë dhe bizneset, u shprehen lidhur me politikat, qoftë ato aktuale, qoftë ato të ardhshme. Të njëjtën gjë me 4 apo 5 tavolina bëri opozita e djeshme apo majoranca e nesërme, e cila kërkoi pikërisht nga të gjithë kategoritë e ekspertëve që të shpreheshin për programin e saj. Gjatë periudhës së politikës, gjatë hartimit të programit. Tani kaq kanë ekspertët në dorë, pra ekspertët shprehen, japin opsionet e tyre mbi bazën e analizës që vjen nga profesionalizmi i tyre. Të drejtën e vendimarrjes tani nuk e kanë me ekspertët, e kanë partitë politike dhe e ka pastaj kuvendi. Ekspertët brenda partive pastaj. Sigurisht që ekspertët ata që do të jenë në gjykimin e qeverisë, vendimin, do ulin pjesët e TVSH-s dhe merret pastaj në gjykimin tim. Të gjithë këto vite unë nuk mendoj që partitë politike, të gjitha pa përjashtim, ekspertët. Nuk kam patur ekspertë në natyrë dhe i kanë dëgjuar shumë pak ekspertë. Pra, niveli ekspertëve që janë brenda partive politike është shumë i ulët se sa niveli ekspertëve dhe se sa bashkëpunimi me ta. Po ju them sot, ka një maturim të jashtëzakonshëm të ekspertëve që vijnë nga fusha akademisë, të cilët sigurisht janë pak dhe shumë pak në partitë politike, ka një maturim të jashtëzakonshëm që vijnë nga ekspertët e sipërmarrjes, të cilët janë brenda sipërmarrjes, por që pak i pyesen dhe pak i dëgjojnë partitë politike, shpresoj që i dëgjojnë më pas, dhe kemi edhe një brez të ri të shkolluarish jashtë, të cilët pavarësisht nga përvoja e munguar e njohjes së kësaj eksperjenca shqiptare. Brenda shqiptare, po sigurisht vin me një background dhe një bagazh të jashtëzakonshëm që ka të bëjë me të paktën me njohjen teorike që kanë të bëjnë me ekonominë. Të gjithë këto palë, përfshirë dhe të tjerat që sariti përmend tani, janë aktorë dhe faktorë të rëndësishëm që duhet të dëgjohen për politika që ndërmerren në një shtet, për strategjisë që ndërmerren një shtet, për modele të zhvillimit ekonomik të një shteti, me qëllim që të gjithë të shkojnë të emërusë përbashkët, të gjithë kërkojnë zhvillimin ekonomik të vendit, të gjithë kërkojnë më mirëqenie më të madhe, të gjithë kërkojnë rritje punësimi, të gjithë kërkojnë që njerëzit mos na mbeten nëpër klube dhe nëpër kafene, po të kenë mundësi të gjejnë punë të punojnë, sepse kështu sigurohen shumë të ardhurat. Po të gjithë duhet të dëgjohen dhe ata që kanë të drejtë të marrin vendimarrje, duhet të dëgjojnë këta të tjerët që janë jashtë vendimarrjes. E kuptoj, po edhe pak në ndërgjegjen e gjithë secilit, që të ketë mundësi që ajo foto që pam pak më parë, është kjo foto duke numëruar paratë, jetë një realitet i prekshëm për gjithë. Të mos i numërojmë kjo është se janë foto, të fundit, kjo është, po mund të kesh në kartë, nuk ka në kartë. Kjo është foto që s'pëlqen mua sepse kjo është një element që ne kemi kritikuar sepse është change jashtë rrugë, domethënë Faleminderit ju që na ndoqët mbrëmjen e sotme. Ne sërit takohemi të martën. Vazhdoni që ndroni me Ora News.